Vendimi të Bashkimit Evropian në tërësinë e saj ishte pozitive për vendet e Ballkanit. Kjo sepse në fund të saj jepej një datë që këto shtete duhet ta kapin për t'u antarësuar, që është viti 2025. Po për shkak të kësaj date mbeti paksa në hije problematika kryesore që këto vende duhet përmirësojnë për të qenë të denjë të jenë pjesë e Bashkimit Evropian. Një nga këto probleme është kapja e shtetit. Siç thuhet në strategji, vendet e Ballkanit Perëndimor tregojnë elemente të kapjes së shtetit, duke përfshirë lidhje me krimin e organizuar dhe korrupsionin në të gjitha nivelet e qeverisë dhe administratës, si dhe një ndërhyrje mes interesit publik dhe privat. Të gjitha këto ushqejnë ndjenjën e pandëshkueshmërisë dhe pabarazisë. Gjithashtu ka një ndërhyrje të shtuar të politikës tek media dhe në kontrollin e saj. Një gjyqësor i pavarur dhe dukshëm i forcuar së bashku me qeveritë dhe administratën llogaridhënëse janë thelbësore për të sjellë ndryshime të qëndrueshme shoqërore që janë të nevojshme. Në strategji kërkohet gjithashtu implementimi i legjislacionit të nevojshëm për prokurimet publike, si të infektuara nga korrupsioni. Mirëserdhët, të nderuara zonja e zotrinj, strategjia e publikuar të martën e shkuar nga Komisioni Evropian ka zgjuar në një farë mënyrë vendet e Ballkanit Perëndimor, po edhe vetë vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Është bërë qartë se tashmë dera për zgjerimin e Bashkimit Evropian nuk është e mbyllur. Ajo ju vudhë një datë e mundshme se kur mund të ketë vendet e tjera anëtare, siç është 2025, pati shumë interpretime për vendet që janë frontrunners, që janë në vit parë të negociatave me Bashkimin Evropian, por mbi të gjitha u duk se ajo çfarë thuhej në tavolina apo që thuhej shpesh në Bruksel. Shumë vende anëtare të Bashkimit Evropian kanë qenë të pakënaqura me antarësimet e fundit, ku disa shtete treguan se patën probleme me shtetin ligjor dhe pandëshkueshmërinë. Ka raste që vinë nga Polonia apo Hungaria. Ndaj, për Ballkanin Perëndimor është rritur edhe më lart niveli i kërkesës për të pasur shtet ligjor, një drejtësi të barabartë për të gjithë dhe ndëshkueshmëri për ata që abuzojnë. Një term që ra shumë në sy në strategji ishte kapja e shtetit. Madje në insertin e Sunil Frashit ju ndoqet pak a shumë se si është parafrazuar në këtë strategji, bëhet fjalë për vendet të Ballkanit ku ka shenja të qarta të kapjes së shtetit që lidhen me krimin e organizuar, me korrupsionin në çdo nivel të qeverisjes apo dhe me lidhje në media. Çfarë do thotë kjo? Dhe a bën Shqipëria pjesë në këtë kapje të shtetit? Për këtë do diskutoj me të ftuar që ju prezantoj pa humbur kohë, është Alfred Lela, drejtori politiko-pikal. Faleminderit Fredi që je këtu. Faleminderit. Të shqetësoi kjo fjali e kapjes së shtetit apo mendoj që Shqipëria? Shiko, është një gjë që ne përsërisim në fakt, kështu që edhe na për ligji ne të paktën që kemi folur për kapjet të shtetit dhe kemi qenë skeptik ndaj një lloj tërheqjeje europiane në raport me çfarë ndodh në Shqipëri. Kështu që nuk më vjen mirë sigurisht kur thuhet kjo, nuk më vjen mirë nëse unë dhe kolegët mit jemi kapur në të drejtë dhe jo në të shtrembur, po është ajo që është, kështu që është mirë të merremi, të analizojmë atë që është në vend të asaj që do donim të ishte. Në këtë gjendje jemi dhe rreth kësaj gjendje duhet të flasim, të analizojmë, të bisedojmë dhe të shohim se cilat mund të jenë edhe zgjidhjet e mundshme dhe daljen nga situata. Faleminderit Fred, do të flasim në vijim. Edith Harxhi, drejtore Albanian Policy Center. Faleminderit Edith që je këtu. Si për raportin përgjithësi dhe janë të bëshme ato detyra, tashmë janë vetëm detyrat për vendet, tha Bashkimi Evropian. Tani jemi të dy brenda për të. Raporti ishte një risi e madhe që nuk është parë gjithë këto vite, të paktën shumë e kanë krahasuar që nga raporti fundit, që është për strategjia e fundit që është bërë në Selanik në vitin 2003. Pra që nga ajo kohë nuk ka pasur një strategji, nuk ishte thjesht raport, ishte strategji, ishte një roadmap, një udhëfys por vitet e ardhshme se çfarë do të bëjë Bashkimi Evropian dhe Komisioni në përgjithësi. Sidomos mbas deklaratave që ka bërë presidenti i Komisionit Juncker 3 vjet më parë, kur mori edhe detyrën si president, në cilën në një farë mënyrë i mbylli derën Ballkanit Perëndimor. Po si duket shumë arsye, situata aktuale në rajonin tonë, që është mjafte pështjelluar, çdo shtet ka problemet e veta, problemet të demokracive të deformuara në përgjithësi. Situata e shtetit ligjor, shtetit të drejtës në gjithë vendet e rajonit, ka dhënë shenjat e para, kuptohet, përsa i përket edhe stabilitetit të këtyre vendeve, duke bërë të mundur këshufutjen e aktorëve të tretë, të cilët në radhë të parë është Rusia, e cila natyrisht në një farë mënyrë e frikson në këtë rast Bashkimin Evropian, që është partneri ynë kryesor në Evropë. Kështu që mendoj që dhe strategjia e fundit e BE-s është lidhur kryesisht me rrezikun që mund të kenë vendet e Ballkanit Perëndimor dhe Ballkani, prandaj dhe u theksua disa herë që Ballkani është gjeografikisht Europë, historikisht Europë,
për të treguar dhe atyre që duhet të dëgjojnë që, domethënë, këtu Evropa do të drejtojë dhe Evropa do të bëjë ligjin gjithsesi çfarëdo që të bëni ne jemi këtu, kujdesemi për të. Pra ishte në një farë mënyrë edhe një formë mea culpa, pra faji është imi që mban fajin vetë Bashkimi Evropian që e kanë mbvlerësuar deri diku Ballkanin Perëndimor gjatë këtyre viteve dhe gjithsesi është çështja e rrezikut që mund të kanoset me këto demokraci hibride apo demokraci të deformuara në të gjithë rajonin që mund të sjellin probleme shumë të mëdha. Madje sot ka pasur një lajm edhe për një rinisje të mundshme të emigracionit paligjshëm, një rrugë të re që mund të ndiqet nga grupe të ndryshme emigracioni nga Afrika apo nga Azia dhe kjo mund të kaloj dhe natyrisht do kaloj përsëri nga Ballkani Perëndimor, në këtë rast mund të preket dhe Shqipëria. Pra, dua të them këtu që janë ato rreziqe, ato çështje që rrezikojnë me të vërtetë bëhen sot në këtë situatë që është BE-ja ku flet për situatën me emigracionin, kur flet për situatën që nuk di ende, nuk ka ende një strategji të përbashkët për veten e saj, kështu që është detyruar të merret me Ballkanin Perëndimor. Në kontekstin e ruajtjes së kufive të tyre dhe sigurisë është edhe është siguria e tyre, është siguria e Bashkimit Evropian që ka bërë të mundur daljen e kësaj strategjie, nxjerrjen e kësaj strategjie dhe kujdesin për sa i përket Ballkanit. E ka renditur sot Shqipërinë ndër vendet e para të Ballkanit që ka firmosur një marrëveshje dhe duke se janë me Frontexin përmes komisionerit Avramopoulos që ishte në Tiranë. E vërtetë është. Dhe është diçka shumë e mirë, është njërsi shumë e mirë. Kjo është parë e mirë, sepse pati disa zëra. Jo, mendoj që është diçka e mirë. Jo, unë mendoj që është diçka e mirë për Shqipërinë, sepse të paktën do jemi në një monitorim edhe më të fortë. Edhe normalisht ky është dhe argumenti për hapjen e negociatave. Nuk, domethënë pavarësisht dëshirës tonë të madhe, pavarësisht a e meritojmë a nuk e meritojmë, besoj se duhet shohim përtej asaj që besojmë të gjithë që është një mënyrë shumë e mirë për të na monitoruar ata më nga afër. Edhe ndoshta kjo mund të jetë siç ndodhi dhe me reformën në drejtësi, duke na monitoruar afër dhe duke u kujdesur më tepër, ndoshta edhe ne mund ta avancojmë. Afrim Krasniqi, drejtori i Institutit Studimeve Politike, analist në këtë emision shpesh në Ora News. Çfarë duhet nxirrte Shqipëria nga strategjia, si mësim, si leksion, sipas teje? Kam përshtypjen që kjo strategji ndallon shumë nga raportet e mëparshme, sepse nuk ka qenë raport deri diku për një vit zhvillime. Është një strategji afatgjatë. Dhe në këtë lloj këmbështrimi do duhet që dhe reagimi në Tiranë të ishte afatgjatë, mos ishte reagim ditor, siç ka ndodhur për raportet e mëparshme. Dhe të gjithë elementet e reagimit deri sot kanë qenë reagim ditor. Domthonë palët kanë parë midis rreshtave ku shahet, ku lavdrohet, secila palë është lumturuar që ka gjetur argumente për veten e vet. Dhe në fund ditës nuk ka ndodhur asgjë dhe ne kemi kuptuar që i gjithë brezi ynë, që nisi patje fatin tjetër në ato vitet 90 kur thonin ta duam Shqipërinë si gjithë Europa, don plakët dhe nuk do ketë shanse për të hyrë në BE për shkak të politikave dhe për shkak politikanëve që kanë drejtuar këtë vend. Dhe shpresa është të vitë fëmijët. Unë nuk besoj që strategjia e Bashkimit Evropian që me datën e dhënë është saktë, nuk mendoj që është saktë as vendimi lidhje me prioritetet e vendeve, sepse është një vendim më shumë geopolitik se sa për shkak meritës, por nuk mendoj që Shqipëria është një ditë ose vitet e fundit, po themi në tërësi, me të majtë me djathtë, kur kanë qeverisur, ka qenë më keq ekstrem se Bullgaria dhe Rumania, kur ju dha një shtys për të pranuar. Jo fenomene që kanë ndodhur, në ato vend janë rrestuar numër. Po vendet e Bashkimit Evropian kanë vënë mend tani mbas Bullgarisë dhe. Po pikërisht, po kjo është problemi, se pra ata nuk zon vend, për ne zon mend dhe ne paguajmë çmimin. Dhe kush është problemi? Ne jemi shoqëri shumë e vogël. Jemi me potencial vogël njerëzish, me potencial vogël ekonomik dhe me potencial vogël për ndryshim. Dhe ne bëhemi dyer viktim. Bëhem viktim të geostrategjisë dhe bëhemi viktim të këtyre që na qeverisin dhe që drejtojnë të vend. Edhe dinamikave tona të brendshme. Që po pikërisht që ju intereson kjo lloj situate, se kur thua kapja e shtetit, nuk e ka kapur një kriminal. E kanë kapur njerëz që i kanë thirrë kriminalet për ta ndarë paran së bashku dhe privilegjet së bashku. Dhe qytetarit çfarë kanë ndodhur? S'ka asgjë ndor. Gjë më shumë se kapja e shtetit, është se kapja e demokracisë. Dhe ishte një lloj faze. Do të ketë demokraci që ta kapi. Po ka pasur ca element demokratik Shqipëria. Duke nisur dhe partitë kanë qenë shumë më demokratike para 20 vjetësh sa sot. Po marr shembull. Por sot ka një zhgënjim, ka një lodhje, ka një, po themi, një lloj skepticizmi në gjithë krah dhe gjithë kemi drejtuar sy nga veja, inshallah tregohet liberal me ne. E kuptoj. Megjithatë se sot në fakt ka pas shumë, Tirana ka qenë e mbushur me europarlamentar, me disa deputet të Parlamentit Britanik, Avramopoulos ishte në Tiranë, ka qenë ditë e ngarkuar dhe në një takim informal u tha, po ne nuk do vim dot në Tiranë të zgjedhim ju liderët politik. Ç'tu thuash kur thon kështu? Po në fakt kanë drejt kur e thon, por përgjigjja ime që ju jap gjithmonë kur ma thonë të gjën, në fakt liderit tan politik mbahen edhe për shkak sponsorizimit që ju vjen nga jashtë.
Sepse unë Mos është alibi kjo që ja themi vetes? Jo, po unë e pranoj që një politikan i yni edhe mund gënjej, edhe mund korruptohet. Po unë nuk pranoj kurrë që një politikan nga Brukseli vjet na thotë që ky është më i miri, ky është partneri, ky është strategjiku, ky është. E kanë thënë në mënyrë vazhdueshme. Edhe kurse kanë merituar? Në mënyrë vazhdueshme e kanë thënë. Vazhdojnë ende sot e thonë për ditë. E thonë çdo minutë. Njerëzit që na qeverisin prej 20 vjetësh janë njerëzit që kanë përgjegjësitë për gjërat që kanë shkuar në këtë vend. Dhe ata kanë qenë njerëz më të mirëpritur në Bruksel, në Washington, në Berlin dhe çdo lloj kryeqyteti. Madje kishet ju në studion tuaj para disa ditësh intervistën live zonjës Mogherini. Në këtë linjë ishte. Është në tërësi, është politike, sepse ata ndjekun stabilitetin. Që të dy nuk e mendoni tamam njësoj. Domethënë, Editi e ka fjalën që ata po mbrojnë Rama në këtë moment. Unë mendoj që e kanë bërë të njëjtën gjë me të majtën me djallën. E kanë bërë, po. Aktualisht kanë bërë dhe të djastën. Aktualisht është e tillë. Kanë mbrojtur liderin e fortë, kanë mbrojtur liderin që ju sjell stabilitet, që nuk dërgohen migrantë në Europë, dhe pasoja është kemi humbur demokracinë dhe për këtë ka fajin e Brukselit. Adri Nurellari, është kënaqësi që të kam në studio. Aktualisht je këshilltar i Kadri Veselit në Kuvendin e Kosovës, por këtu je si analist. Dhe kam kënaqësi që të kam këtu edhe pak me distancën e Kosovës. Si të duk strategjia për Shqipërinë? Faktikisht unë isha në Strasburg ka ditë që edhe e shpallën, faktikisht pra pak ditësh edhe më ka qenë një lloj përjetimi shumë i dhimbshëm. Unë kam pas studiuar, kam marrë master për shkencë politike evropiane, faktikisht i përqendruar në politikë evropiane në 2002-2003 në Cambridge, edhe pjesë e programit studimor ka qenë edhe një vizitë në Strasburg, ka qenë vizita ime e parë në Parlamentin Evropian. Dhe atëherë më dukej shumë larg kur flitej që Shqipëria në rastin më të mirë do futej në 2012-ën, por me gjasa në 2015-ën. Pra ky ishte pak a shumë targeti, ndërkohë që ishte parashikuar aso kohë që në 2004 do futeshin grupi i Vishegradit i Evropës Qendrore dhe në 2007 në Bullgari e Rumania. Tani kur shkon aty e dëgjon që jo 2015 pas 2025 nuk bëhet fjalë Shqipëri, domethënë aty është një lloj përjetimi i dhimbshëm dhe një dramë mirëfill që është moment reflektimi edhe për elitën politike të tranzicionit shqiptar. Sepse Shqipëria nga një vend që s'ka pasur probleme të konfliktit është jo vetëm që është paketuar si pjesë e Jugosllavisë, por faktikisht është parakaluar nga vendet jugoslave të cilat kanë qenë përgjegjëse për konflikte më të mëdha të Ballkanit. Dhe kjo ka ardhur dhe kjo shanse të humbura historike një pas një që na kanë lënë neve prapa edhe kanë bërë që të parakalohemi nga Serbia dhe Malizia. Domethënë kjo është vërtet një lloj reflektimi piklus për pafsinë tonë dhe është një lloj déjà vu historike. Domethënë në momentin kyçe edhe kthesat më të mëdha historike ne kemi qenë të fundmit. Me thonë shikojmë që kemi qenë të fundmit, kemi qenë pranë Osmane, të fundit që rrëzuam komunizmin. Dominoi fundin ne ishim dhe me sa duket edhe për sa i përket zgjerimit të Bashkimit Evropian dhe antarësimit ne po dukemi që prapë po shkojmë në fund listës ndërkohë që kushtet rrethanat e kemi pasur krejt të favorshme. Kemi pas mundësi me shku shumë shpejt se të tjerët. Kemi pas mundësi me ecë me një hap qoftë mbase jo me Vishegradin, por me Bullgari, Çeki, se si avent të qajmë mbi qumshin e derdhur. Po jo, po duhet që të hym konkretisht tani çfarë do bëjmë. Sepse pati një qendrim të Financial Times, një editorial madje, që thoshte që për herë të parë ky dokument do të vlerësojë në mënyrë objektive ecurinë e çdo vendi. Madje mund të ketë nga ato shtete që mund t'ja kalojë vendeve që janë në avantazh tani dhe këtu përmendte Shqipërinë. Së pari një nuk mendoj se është parë në mënyrë objektive. Domethënë ka një standard dyfisht drejt për drejt ndaj Kosovës, që shihet në shumë elemente dhe mund t'i radhis për që se doni. Dhe së dyti ndaj Shqipërisë mendoj se është unfair, nuk është se mendoj që politika jonë po shkëlqen edhe kemi në një litë, por aty duket qartasi që ka një favorizim ndaj vendit që mund të bëjë më shumë telashe. Pra nuk është më shumë një shpërblim për vendet që ecin më shpejt në reforma, por një lloj joshi ndaj vendeve që mund të bëjë më shumë telashe. Dhe këtu kanë fjalën konkretisht për dhënien e afatit ndaj Serbisë. Domethënë aty duket qartasi një lloj manie që ka obsesion që ka Junckeri edhe që ka shprehur në raste të ndryshme për të afruar dhe për ta nxjerrë sa më shumë Serbinë nga zona e influencës Rusisë, nga zona e influencës Rusisë, edhe kjo manifestohet pak të shumë edhe një date. Po e njëjta gjë mund thuhet edhe për sa përket dialogut, domethënë për Kosovë-Serbi, pra dialogu Kosovë-Serbi është bërë si një lloj trofeu, pra për Serbinë, ku thuhet që është i domosdoshëm që të përmbyllet për me shku pasaj për të me marrë edhe datën e antarësimit, ndërkohë që nuk thotë një gjë për Kosovën. Për Kosovës nuk është se po jepet një lloj shpërblimi ose një lloj date ose afati se çfarë do merret në këmbim të përmbylljes së një procesi dialogut. Pra, nëse një vend ka karrota përveç Shkopit, siç kanë politikët e Bashkimit Evropian, që ka kulaçe dhe kërbaç, Kosova për shembull nuk shikon kulaçe në këtë aspekt. Pra, përveç asaj ndjesisë së parë, pra që të reflektimit tim personal që pak a shumë gjanë edhe me atë të afrimit që po ikën një brez jete me shpresa që po veniten gradualisht edhe me të vërtet prapë Shqipëria po katandiset në fund
si pasojë një elitet pa aftë për të shtyrë përpara interesat e vendit, por së dyti po shikojmë edhe ka një lloj nuhate në ajër, një lloj standardi dyfisht përkundrejt Shqipërisë, Kosovës, që faktikisht më lë shumë për dëshiruar për mendimin tim. Andri, si jeni me kapjen e shtetit apo se keni këtë problem në Kosovë? Republika e Kosovës në shumë aspekte është më mirë se vendet tjera të Qinjës, mendoj unë. Kjo jo mbase për Republikën e Kosovës i merit, por edhe për faktin që kemi. Tani u fute ke ajo veshja të kostumit tjetër. Ta mbaroj. Deri tani ishte okay. Tani ndrove kostum. Ndryshe nga vendet tjera, në Kosovë ka një mision të EULEX-it, ka një mision të Bashkimit Evropian që është përgjegjës dhe për drejt. Të cilin e keni shqiptarizuar. Nuk është shqiptarizuar tani, se ajo është një dështimi tipik në politikën e jashtme të Bashkimit Evropian që ka dëshmuar në raste të tjera. Sa herë dështojmë vetë ne e shohim ke BE-ja, patjetër. Jo, në këtë rast ashtu është. Jo, Kosova ka një batut dallimi Shqipëria me Kosovën. Në Shqipëri një person i merr gjitha zakonisht kur është në qeveri, kur është drejtues. Në Kosovë ndajnë 2-3 persona. Jo, lehtësia e Tiranës është që edhe njerëzit që shikojnë nga Tirana në distancë Prishtinën është që mendojnë meqenëse flasim shqip, vuajnë një probleme. Po shikojmë indikatorët e ndryshëm në Kosovë, qoftë për sa i përket anketa ndërkombëtare për rastet e korrupsionit, qoftë për sa i përket nivelit të krimit, qoftë për sa i përket mënyrës ose për shembull pranisë vrasjeve ose krimit të dhunshëm, ose në përqindje, Kosova është më ulët në rajon faktikisht, konkuron edhe me vendet evropianore. Ishte as kanabis, nuk ishte po themi, nuk ishte Kosova. Kështu që nuk është e njëjta situatë, padyshim. Po ashtu në Kosovë nuk ka persona të paprekshëm. Domethënë, nuk është diçka për të krenuar, por në Kosovë janë ndërmuar në mënyrë të formës së prerë, ish vendkryeministër, ish kryetar kuvendi, ministra të rëndësishëm. Pra ka shumë raste konkrete ku njerëz u kanë dalë, po themi, çështjet, ato janë ndjekur deri në fund, madje ka marrë edhe vendim të formës së prerë dënuar në atyre. Ndërkohë që shikojmë në vendet tjera fqinje ku pavarësisht akuzave politikanëve të nivelet të lartë nuk i mbas gjë më kemë. Në këtë aspekt u mendoj që Kosova, edhe për arsye të pranisë ndërkombëtare, do të thënë që kjo nuk është vetëm merite e shqiptarëve të Kosovës, por është e merite e një garancie ekstra, e monitorimi ekstra, por duhet të pranuar që situata është më mirë. Edhe pse kjo gjë nuk është se na bën të krenojmë shumë. Se s'ka ende liberalizmin e vizave. Se ende s'ka liberalizmin e vizave dhe jashtë është më rëndësishme Kosova në këtë strategji që ju po trajtoni sot në këtë emision, nuk e merr një rrugë të qartë, nuk merr data, nuk merr afate dhe lihet në mënyrë shumë të mjegut dhe të vakët. Ka vetëm një lajm aty për Kosovën, të paktën për herë të parë përfshihet në një dokument Komisionit Evropian si një nga 6 vendet Ballkanit Perëndimor dhe kjo është shumë e rëndësishme dhe që lidhet fati i Serbisë antarësimi i Serbisë me Kosovë. Po, e vërtet. Kjo është shumë e rëndësishme, do besoj se më shumë se kaq në këtë stad nuk. Lidhet e lidhej për herë të parë ngushtisht. Edhe ajo mbetet ambigue për sa kohë që i kanë dhënë. Do të thojë diçka ndërkohë që flis Andri? Më fal, Adri. Unë doja vetëm të thoja që është e vërtetë që në këtë strategji, mënyra se si është trajtuar Kosova është krejtësisht unfair. Pra, është e pabarabartë me vendet e tjera, ka një bias, është e njëanshme për sa i përket Kosovës në veçantë. Mos harrojmë që ke 5 vende të rëndësishme të Bashkimit Evropian që nuk e njohin ende. Pavarësisht kësaj, jo vetëm vendet. Kjo është një problem për shembull aty nuk është shprehur as se si e imagjinon Komisioni zgjidhjen me jo vetëm kaq, po ditën e fundit ka pasur edhe deklaratë Ministrisë Jashtme të Spanjës e cila fliste për një mosnjohje të Kosovës asnjëherë etj. E cila natyrisht nuk i bën nder BE-s në momentin që ka një antar një vend të Bashkimit Evropian që e trajton si të barabartë normalisht, kur ka vende anëtare që dalin në kundërshtim të plot me Brukselin. Tani, po si kur të kishte vende anëtare të BE, si kur të dilin kundërshtim me Spanjën për çështjen e Katalonjës sot. Jo kuptoni, tash ka kaq shumë ngjashmërira në Evropë dhe kudo në botë sa që ne mund të marrim paralele kudo. Pra, është puna e BE-s për ta zgjidhur atë gjë. Por ajo çfarë është më e rëndësishme është e vërtetë që Kosova nuk është trajtuar në mënyrë të drejtë. E para, e dyta, në Kosovë Bashkimi Evropian nuk është siç është në Shqipëri apo në vendet e tjera të Ballkanit, por atje është i stacionuar me ULEX-in dhe misionet të tjera dhe Kosova është shumë e vëzhguar se sa Shqipëria dhe vendet tjera dhe nuk ka nevojë për sistem Frontex sepse është sistemi Frontex, janë vetë ndërkombëtarët ata që e monitorojnë ditë e natë sistemin e kufive. Por unë nuk mendoj që është imune ndaj krimit të organizuar, ndaj korrupsionit, dhe nga problemeve të tjera, nuk është askush imun, po. Jo, dhe ndaj problemeve të tjera që kalon i gjithë Ballkani. Tani, ju folët, tema juaj ishte state capture. Për ta perifrazuar, çfarë është state capture? Domethënë, çfarë është kapja e shtetit në përgjithësi? Kapja e shtetit është kur interesat e privatëve qeverisin vendin, bashkohen interesa oligarkësh në rastin aktual, ndikojnë, influencojnë vendimarrjen më të madhe në qeverisjen e një vendi. A ndodh kjo?
kjo ndodh kudo. Unë arri deri aty sa që mund t'ju them, për sa kohë që e kanë futur në strategjinë e BE-s, do të thotë që më në fund BE-ja ka arritur të kuptojë që ky është problem serioz. Dhe kanë vendosur të adresojnë më në fund. E adresojnë pra si çështje dhe kërkojnë që vendet e Ballkanit Perëndimor të adresojnë urgjentisht, marrin masa për kapjen e shtetit. Kapja e shtetit është në aspektin politik, në aspektin juridik, të drejtësisë, siç është kapja e drejtësisë, është ekonomik, është social, ajo që ndodh në Shqipëri për shembull me situatën me ligjin e arsimit lartë, para 2-3 ditësh kishte një takim në universitetet private, si universitetet private influencojnë ligjin e arsimit e tjerë, pra duhet i marrë si shembull për të treguar se cilët janë ato. Megjithatë, unë vërej që në këto vitet e fundit, Ballkani Perëndimor në përgjithësi kalon një situatë të putinizimit. Putinizim do të thotë kemi lider të Ballkanit, udhëheqës autokrat, të cilët mundohen që me çdo farë mënyre të qëndrojnë në pushtet, të mbajnë pushtetin fort, nuk lejojnë qarkullim elitash, nuk lejojnë zhvillime demokratike në vend dhe drejtohen nga interesa shumë të ngushta oligarkësh. Por më kryesorja këta putinizimi ka dhe një veçori tjetër, e cila është kapja e opozitave, që drejtohet në mënyrë të drejtë për drejtë në një farë mënyre edhe nga liderit autokrat vetë. Dhe kjo krijon një lloj ngërçi të madh të shoqërisë, dhe ky ngërç shoqëror pastaj nuk le lëvizjen e plot shoqërisë. Domethënë tani na bëret pa shpresë fare, se mirë qeverin, po shpresa për mua, shpresa absolutisht shpresa vdes e fundit, megjithatë shpresë do të thotë alternativ. Alternativ. Megjithatë Ilva dëshiroj t'ju citoj diçka. Duhet të ketë struktura brenda partisë ta lejojë opozitën e më konkrete këtë që ju thash. Do doja t'ju thoja diçka. Pse e quaj unë putinizim? Dhe ju thash arsyet se si ndodh me putinizimin në përgjithësi. Duhet, para disa ditësh, para disa javësh, ka pasur një material, një direktiv nga Shtetet Bashkuara, nga administrata e presidentit Putin për sanksionet e reja për oligarkët rusë. Ka qenë një listë e cila 100 e ca, dhe këtë vit kanë ndryshuar, ishin futur dhe emra të cilët nuk kanë qenë përpara, siç është Abramović e tjerë. Ata janë njerëz oligarkë të cilët funksionojnë shumë afër Putinit. Përveç faktit që, natyrisht, unë nuk mund të krijoj ngjashmëri të tilla me elemente të caktuar në Ballkan, sepse nuk e mendoj që mund të kenë shumë amaramëndse të tilla siç kanë oligarkët rusë, por për vendet tona të vogla, me buxhetet tona, me GDP-n tonë, natyrisht që mund të krahasohen, vendosur në kontekst mund të krahasohen. Dhe për sa i përket dhe funksionit influencës tyre politike në vendimarrje, në çdo sektor të jetës. Ajo çfarë është më interesante, e dini që ndër këta janë afërsisht rreth 15 nga ajo listë, janë afërsisht 15 oligarkë rusë, të cilët janë drejt për drejt lidhur me çdo vend në Ballkan. Secili nga vendet e Ballkanit ka 2 ose 3 të tillë të përfshirë nëpër biznese të ndryshme ose me udhëheqës politik në Ballkan, ose nëpërmjet bizneseve të tjera të fsheta të dorës, pra janë palë tretë në biznese. Por në Shqipëri apo kur thuan Ballkan? Absolutisht, dhe në Shqipëri. Ka dhe në Shqipëri? Edhe në Shqipëri. Madje duhet ju them të gjë. Përpara disa ditësh ka qenë në Shqipëri një profesor i shquar i Qendrës Marshall nga baza amerikane në Munich, i cili ka bërë një ligjërat pikërisht për çështjen e oligarkisë ruse dhe Ballkanit, dhe një nga tezat e tij kryesore ishte pikërisht kjo, që sa herë që të shihni që 25% apo më tej të aksioneve të një banke private janë offshore, të regjistruara në offshore, atëherë kjo tregon që mbrapa kësaj patjetër kërkoni sepse ka një oligark rus nga mbrapa ose ka interesa të fshehta të Rusisë në të. Dhe kishin marrë disa testime në disa vende të Ballkanit dhe midis tyre ishte dhe Shqipëria natyrisht, dhe midis tyre e çuditshme ishte dhe Kroacia, që është jo vetëm antare e NATO-s, por edhe Bashkimit Evropian. Mirë, Leila. Nëse duhet para se të shkojmë, sepse do kalojmë te këto specifikat shqiptare, po duhet një shkurt një vështrim të përgjithshëm mbi një 3 element që mua më kanë bërë përshtypje në këtë strategjinë e re të BE-s për Ballkanin Perëndimor. E para është një lloj ironie për mua që vendet që në fund në atë seleksionimin ose kategorizimin apo renditjen që është bërë, në fund fare janë Kosova dhe Bosnja, që në një farë mënyrë mund të zgjedhim se cilin term të duam, po kanë qenë ose janë në një farë protektorati, supervizioni, bikqyrje, një lloj kujdestarie e ndërkombëtare dhe posaçërisht e BE-s. Dhe këto dy vende që janë nën protektorat, nën kujdestari etj, janë në fund fare. Kjo tregon, duam s'duam, e tregon një lloj dështimi deri diku të institucioneve europiane. Njëri element. Elementi i dytë ka të bëjë se si vendet më eurofile
janë, dhe ky është vëzhgim neutral, nuk ka të bëjë, këtu s'ka faj bëheja. Vendet më eurofile, që janë Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia, nuk janë në pole position, nuk janë në atë, po themi, nuk janë në krye, nuk janë afër antarësimit, sa që janë të zëmë vende që janë as pak eurofile, dhe këto janë me sondazhe serioze, Serbia dhe Malizi. Vetëm ja për një informacion shtetë, vetëm 26% e serbëve tani mendojnë se ardhmja e tyre mund të jetë Bashkimi Evropian. Dhe ky ishte lajmi mirë për serbët, sepse situata mund të ndryshojë. Krahasuar me 81% shqiptarëve, 90% të kosovarëve ose të shqiptarëve të Kosovës. Elementi i tretë është e përmendi Nurellari paksa, ka pas në fakt në vend të favorizimit ose të shkelurit syrit ose të hapurit të një shtegu mirësjellshëm apo favorizues të vendeve që janë eurofile, eurodashamirëse, janë favorizuar vende të cilat, si më thënë, kanë mbajtur një lloj kanë mbajtur të hapur një derë tjetër, një derë të dytë perspektive të zhvillimit të vendit, dhe Serbia është rasti më që e ka mbajtur një sy edhe nga Rusia dhe ka bërë sikur mund të jetë ose sikur është edhe me Rusin. Dhe këtu dua të them dhe të kujtoj një gjë, edhe gjuhën që ndonjëherë ka përdorur edhe kryeministri ynë, që ka dashur të luajë në këtë pozitën e dikujt që mund të jetë dhe kryenetsh me Europën, edhe mund të thotë që futuni do na merrni, do futeni këtu, apo është Turqia dhe Rusia dhe ndonjë tjetër. Dhe me sa duket, kjo do të jetë skuza dhe kjo ka qenë dhe arsyeja e kryeministrit që ka bërë këtë. Ka parë, në fakt ka ndodhur kështu. Serbisë i është me Serbinë janë treguar më shumë fair dhe me Shqipërinë deri diku më unfair. Kështë diçka të shkurtër, se do shkojmë publicitet? Vetëm për të sqaruar, kur ne flasim për raportin me vendet e tjera, është dallim i madh, sepse ne duhet i themi shqiptarëve që raporti që kanë bërë për Shqipërinë është shumë i saktë. Kjo është Shqipëria në pasur. Ne jemi qefmetur pse në raportin gjeopolitik jemi trajtuar, po në raport me Shqipërinë, ata i kanë thënë të gjitha gjërat dhe nuk kanë thënë asgjë. Na kanë vendosur në pasur dhe kanë treguar që këta jemi. Dhe pse jemi, këtu është problemi kryesor dhe ky duhet të jetë shqetësimi kryesor për çdo. Problemi fundit që sjell qasja e pabarabartë dhe ku i lihet mundësi Serbisë me na prakalon neve është që nëse sot kemi probleme për shembull me Greqinë, që na bllokon Greqia, siç ka bllokuar Shqipërinë dhe Maqedoninë në procesin e integrimit euroatlantik, ne me gjasë do kemi edhe Rusinë. Kështu që një ndër problemet e një mangësit këtu është që Bashkimi Evropian, Serbinë. Aty e kisha, faktikisht është lapsus freudian, aty është edhe zona influencës dhe ndikimit. Faktikisht nuk paraqitet në këtë strategji se si do na shkalohet mosnjoja ose pengesa ose bllokim potencial. Po ti më thënë që Serbia do jetë para nesh, ndërkohë që ato thonë që frontrunner mund të ndryshojë nëse shqiptimi vend që i është dhënë një afat i qartë. Jo, nuk është dhënë afat i Serbisë. Është vënë një nuk mendoj që në strategji thuhet që Serbia do futet në 2025. Ta mbaroj pak si ide. Po, shqetësimi nuk lexohet ashtu. Jo. Unë lexoj ashtu, po. Me kushtin e performancës gjithë secilit monitoruar me shpejtësinë e gjithë secilit. Edhe ne pajtojmë mos pajtojmë. Patjetër. Dakor. Ajo që ndodh me Shqipërinë është që edhe që ne thamë edhe ju përmendet vetë që Bashkimi Evropian zakonisht mëson nga psimet edhe ndryshon politikën. Edhe një nga psimet më të mëdha që ka pësuar, po themi në Bashkimin Evropian ka qenë padyshim agenda private e ngushtë, meskine e ndonjë shteti për të penguar një shtet tjetër për të hyrë vetëm për interesat ngushta, por për të përfituar nga dobësia e bërësia shtetit tjetër. Rastin konkret është Greqia, që ka penguar integrimin edhe të Maqedonisë, por me gjasa edhe të Shqipërisë në rrethanat caktuar, duke imponuar disa kërkesa. Që Greqia na ka bllokuar. Ka penguar në momentet caktuara kyçe. Mund të ketë pas deklarata politike, po bllokim. Shiko, unë kam opinion. Edhe i ka imponuar Republikës së Shqipërisë disa kërkesa, sikur se është mbjellja e vendit me vareza pushtuesish grek të andartësh, që kanë bërë masakra këtu gjatë kohës që kanë qenë të pranishëm, edhe tjera kërkesa që ne ende nuk kemi paqarta. Por ajo që po them është që edhe që është mangësia në këtë strategji është që si e parashikojnë këta që Serbia do na
pranojnë neve, apo do luaj rolin obstruksionist në kushtet kur ata do bëjnë antar e ne jemi ende aspirant. Rikthehemi pjesën tjetër. Që ka ndodhur me Sloveninë. Je pak serbisë më shumë se da Bashkimi Evropian. Jo, po edhe Slovenia ka përdorur pozicionin e saj për të penguar për 1 vit Kroacin. Pra ka është një e kaluar. Është një problem për cilin BE-ja vuri mend dhe tani nuk po e lejon, po i thotë mbyllim problemin me fqinjet para se të fillojnë antarësimin. Po këtë problem se kemi të parashtruar strategji. Domethënë se si do bashkohet që ta pengoj Serbinë që të sabotojë antarësimin e Shqipërisë dhe të Kosovës në Bashkimin Evropian. Pas publicitetit rikthehemi, qëndroni me ne. Jemi drejt për drejt po flasim për fenomenet që mund të mbajnë Ballkanin, po me syre sigurisht edhe Shqipërinë, larg antarësimit në Bashkimin Evropian dhe folëm pak në pjesën e parë edhe për kapjen e shtetit, për cilën do të rikthehemi të vijojmë, po ndoja ta pyesja Lenën fillimisht, këto arrestimet të fundit që po ndodhin ditët e fundit veçanërisht, a janë edhe si pasojë e dëshirës për të hapur negociatat dhe a ka ndonjë rrezik që po bëhen sa për syefaqe për të marrë negociatat? Si ishe? Shiko, unë daloj problemin e parë që daloj tek arrestimet është selektiviteti. Dhe pse e them këtë? E them këtë sepse qeveria aktuale dhe qeveria më parshme janë një lloj të vjetra në qeverisje. Nuk është se kjo qeveria ka 5 muaj, qeveria Rama nuk ka 5 muaj, por ka 5 vjet, që do të thotë është rrahur, është stazionuar, ka qeverisur, perceptimi i korrupsionit, i lidhjeve ekziston, kështu që kushdo që sheh arrestime që janë eksponentësh që përfaqësojnë 2 parti të opozitës, e sheh me pak dyshim ose me dyshim mesatar ose me shumë dyshim këtë që po ndodh dhe është në të drejtën legjitime të bëj pyetjen ç'po ndodh? Pse vetëm një anë, pse vetëm një ngjyrë e kështu me radhë. Kështu që në rrafshin e brendshëm politik, kjo e minon edhe atë besim që do të ndërtoj në raport me europianët. Si e minon? E minon duke shkuar nga ngërçi politik në krizë politike. Dhe po pati krizë politike, pavarësisht se cilat janë arrestimet, hija e krizës politike themun do t'jetë më i gjerë, më e madhe dhe më e rëndë se 2, 3, 4 apo 5 arrestimet të cilat paragjykohen gjithsesi si selektive. Çfarë nuk kupton me krizë politike? Të bllokohen institucionet? Sërish, kujt i thua krizë? Shiko, kriza politike ka shumë forma, po patjetër, kriza politike ka shumë forma, nuk është vendi të bëjmë teori, mund të bëjmë dhe teorinë, por ne kemi parë krizë. Jo, unë po shpresoj mos kemi informacion, më tepër se teori. Krizë politike ne kemi parë vazhdimisht, nuk jemi imun ndaj krizës dhe as nuk jemi të rinj në raport me krizën, në kuptimin që e kemi parë vendin bllokuar dhe atë themun dhe jo vetëm kriza si e tillë, po edhe simulimi i krizës. Dhe atë themun një simulim krize ka ndodhur në mos gaboj, mund ta kem gabim vitin, por në vitin 2013 kur pati një lloj ngërçi në Këshillin e Qarkut të Fierit dhe lideri i opozitës atëherë zoti Rama tha nuk e japim Fierin për Brukselin. Ky është simulimi i krizës. Pra kur arrihet që të bllokohet integrimi evropian me një krizë simuluar, imagjino sa mund ta gjenerosh krizën ose ta mbështetësh si propagandë me atë që e lexuam edhe në raportin e strategjisë që thuaj kapja e shtetit. Arrestimet duhen bërë, që të jemi të qartë, arrestimet duhen bërë, duhen gjetur fajtorë, duhen dënuar me radhë, por ju duhet lënë dorë lirë institucioneve, të cilat duhen të lënë të jenë të pavarura nga ekzekutivi. Kjo është dhe selektivitet nuk duhet të ketë, sepse edhe sikur këto 3 arrestime të jenë me vend, duhet të jenë, nuk jam as prokuror as gjykatës. Ndoshta janë, ndoshta s'janë, unë nuk e di, por dyshimi lind se janë selektive, se kemi në përkëmb dosje përgjime e me radhë më të freskta, më të bujshme. I referohesh dosjes Tahiri? Po patjetër, një prej tyre apo zërave për këto përgjimet e dyshimeve për përgjimet reja të prokurorisë Elbasanit në rastin e zotërisë që merret me çfarë merret në Elbasan dhe
bashkëbisedimeve, dialogjeve që janë në një dosje të dy ministrave të qeverisë Rama. Këtë nga e dim që janë në dosje apo nga burime? Ka thënë një kolegu jonë tek një kolegu ynë tjetër, Basir Çollaku tek kapitali i Furxhiut, dhe edhe opozita ka dalë në 2 deklarata nga 2 deputet dhe e kam mbështetur. Këtu jemi prapë në një spekulatë, dhe kjo mund të pak si politike. Edhe burime mediatike, që burime të medias, ndoshta burime edhe të politikos dhe të mijat, që japin deri diku edhe dialogun që është zhvilluar në ato përgjime, që ka patur shkëmbime qoj parat këtu, sili nga atje, lëri në një vend tjetër. Të kësaj natyre, të kësaj shije janë përgjimet. Dua të them që të goditen të gjithë kush e meriton, po mos të dëmtohet procesi duke mbajtur shpata vetëm në njërin krah. Nuk duhet ta ndërprisja zotin Dela kur ju ndërhytë dhe thatë a ka krizë politike, a ka bllokim institucionesh, po më duket se të dyja janë këtu, dhe kriza politike është shumë e thellë, dhe kriza sociale është shumë e thellë, dhe mbi të gjitha dhe bllokim institucionesh ka. A kemi ne bllokim të gjykatës kushtetuese sot? A është e bllokuar gjykata kushtetuese? Është institucioni më i lartë kushtetues i vendit. A kemi bllokim gjykatës lartë sot? Ku ishte një mori për 22.000 dosje Shqipërisë të shqyrtoheshin për arsye sepse kanë ngelur vetëm me disa antarë gjykata e lartë. A kemi dhe fajtor kush e ka bllokuar këtë situatë? Jo, po flas për a ka bllokim. Unë po flas bllokim, po, bllokim institucionesh ka, edhe parlamenti është i bllokuar. Po, jo, po edhe parlamenti është i bllokuar në një farë mënyrë. Kur shihni ju që opozita nuk voton ligjet, bllokim quhet ai, pavarësisht që opozita është aty prezent, dhe ajo lloj kakofonie që ndodh çdo ditë të enjte, më së shumti me akuza nga të dyja palët, natyrisht tregon që aty ka një lloj bllokimi, aty nuk funksionon normalisht, pra institucionet këtu janë të bllokuara. Ju sot keni pas bllokim teatrit kombëtar, pra keni pas gati ishte në bllokim universiteti, pra për ditë ka bllokime, këto janë institucionet e shtetit, dhe kjo tregon që shteti është i kapur. Kjo tregon që këtu nuk funksionon, është ajo që tha më përpara zoti Krasniqi, që këtu nuk funksionon demokracia, këtu me të vërtetë për hir të stabilitetit, Bashkimi Evropian ka cënuar shumë thellë kriteret bazë dhe elementet më bazë të demokracisë, jo vetëm në Shqipëri, në të gjithë rajonin është kjo. Por në Shqipëri kjo është shumë e theksuar. Bashkimi Evropian pse? Po, e them Bashkimi Evropian, bashkësia ndërkombëtare në përgjithësi, por Bashkimi Evropian në veçanti, sepse janë munduar vetëm që të shohin çështjen e stabilitetit në rajonin tonë. Dhe duke dashur që të kenë një situatë stabile, të sigurt, të qetë në rajon, kanë nënvlerësuar çështje të tjera që kanë të bëjnë me formimin e demokracisë, por dhe shtetit së drejtës, duke lejuar atë që thamë në fillim, lider të ndryshëm dhe duke mbajtur me hatër shumë lider, duke i trajtuar ata mjaft më ndryshëm dhe duke i imponuar shpeshherë. Pse e quani ju për shembull deklaratën që bëri zonja Mogherini edhe në intervistën që dha me ju para pak ditësh, ku fliste me superlative në lidhje me detyrat që ka kryer Shqipëria në fusha të ndryshme duke përfshirë këtu dhe reformën drejtësi. Është kjo ajo notë që meriton Shqipëria, po ne jetojmë këtu për ditë, ne jemi koshient të kësaj që jetojmë. Unë nuk arrit kuptoj se ku i gjejnë zyrtarët e Bashkimit Evropian këto raporte që marrin për ditë nga Shqipëria, nga delegacioni Evropian, apo edhe nga vendet anëtare, se ku i gjejnë që të shohin këtë përmirësim të jashtëzakonshëm të Shqipërisë, sidomos në parametrat e caktuar duke futur këtu dhe reformën në drejtësi. Në letër reforma në drejtësi është përfunduar. Po pikërisht, pra, po kjo është çudia më e madhe. Unë shoh që reforma në drejtësi jo vetëm që s'ka filluar, po më duket se ka përfunduar para se të fillojë, për arsye sepse gjithë ky debat kaq i madh për formimin e organeve të vettingut dhe zgjedhja e anëtarëve të organeve të vettingut tregon që këtu ka probleme të mëdha të qëndësishme. Njëra palë thotë që këtu është dënuar kushtetuta dhe me të vërtetë po të lexoni element caktuar, kushtetuta është dënuar, pala tjetër e mbron, thotë jo nuk është dënuar. As Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe as Bashkimi Evropian nuk thonë që është dënuar kushtetuta. Dhe ndoshta ata dinë diçka më shumë dhe në qëndrimet që kanë mbajtur në lidhje me qëndrimin e opozitës. Ilva, më vjen keq, po e kam dëgjuar dhe më përpara këtë argument që as SBA-ja dhe as BE-ja nuk thonë që është dënuar kushtetuta. Kushtetutën e vendit tim e di unë, nuk e di as Donald Lu dhe as Romana Vllautin. Dhe e lexojnë shqiptarët më mirë se ata. Nuk e besoj që ata dinë ta mbrojnë drejtësi. E kuptoj, edhe reforma në drejtësi ka problemet e veta dhe ju e dini sepse është ndërhyrë në kushtetut në disa pika me disa nene, të cilat nuk i ka asnjë kushtetut tjetër e botës. Dhe ata kanë ndërhyrë pikërisht për ato nenet kushtetutës, natyrisht ata justifikojnë si garant. Po më duket se nuk është ajo garancia që jepet.
nuk është ajo forma e garancisë që jepet dhe nuk janë ata personat arbitrat të cilat mund të masin se sa është dënuar ose ju kushtetuta e Shqipërisë. Sepse mbi të gjitha duhet ju them edhe atë gjë që jam e sigurt që as ambasadori e BE-s, as ambasadori i SBA-s nuk e kanë lexuar kushtetutën e Shqipërisë, e jo më tepër më pas që të flasin emër të saj. Okej, faji është ndërkombëtarëve? Jo, nuk është ndërkombëtarëve, faji është i shqiptarëve të cilët e para, të cilët... Nuk ishin të zotët të bënin shtet ligjor dhe të kishte ndëshkim të korrupsionit dhe u desh një reformë në drejtësi aq radikale sa ajo që u miratua. E kuptoj, absolutisht. Por, është natyrisht edhe në të njëjtën kohë dhe në mbledhsimin e Bashkimit Evropian. Tash më vjen keq që ne vazhdojmë përmendim gjithmonë faji është i ndërkombëtarëve. Faji është i BE-s apo jo? Faji është i ndërkombëtarëve në të gjithë rajonin tonë, duke përfshirë dhe Shqipërinë, dhe këtë duhet ta pranojmë, për arsye sepse kanë vendosur që të shohin vetëm problemet e tyre të sigurisë në kurisë të zhvillimit demokracisë në vendet tona, dhe kjo është shumë e rëndësishme të theksohet, sepse ne sot jetojmë në demokraci të deformuara dhe do ndodhi ai qark i shkurtër, ai po ndodh tani qarku vicioz. Kur flitet për state capture, për kapjen e shtetit, është ai qarku vicioz, sepse në qoftë se ke arritur të ngresh elementet bazë të stabilitetit, të ruash stabilitetin në rajon, por natyrisht në këmbim të disa elementeve bazë të demokracisë, atëherë ajo demokracie deformuar do të sjellë në problemet sigurisë në rajon. Dhe sot raporti, strategjia e BE-s është pikërisht ajo, dhe kjo është më shumë se kurrë në Shqipëri. Çfarë duhet bëjë Bashkimi Evropian nëse një parti politike në Shqipëri vendoset mos respektojë strukturat e saj? Cila është partia politike, se nuk e kuptova pyetjen tuaj, cila është partia politike që Evropian këtu? Jo, nuk flasu. Pse nuk do bëj Bashkimi Evropian? Unë nuk marr Bashkimin Evropian, nuk e fus Bashkimin Evropian në mënyrën se si zbatohet reforma nga partitë të ndryshme apo institucionet të ndryshme. Niveli i demokracisë vendit. Bashkimi Evropian flet makro normalisht. Në Shqipëri ka vepruar mikro, ka hyrë edhe në institucione. Dhe një nga ndërhyrjet që ka bërë natyrisht është pikërisht kjo, mungesa e raportimit për çështje të caktuara, të cilat janë çështje kardinale që duhet raportoheshin në BE. Është mungesë raportimi apo është raportimi i favorshëm për njërin krah? Mendoj që janë të dyja bashkë. Mungesë raportimi për çështje esenciale, siç ka qenë çështja e krimit të organizuar, drogës, kanabisit e tjerë, apo edhe rasti Tahirit e tjerë, dhe e dyta është edhe për personat caktuar, po njëjta gjë. Për arsye sepse shpeshherë ky ka qenë trajtimi preferencial i personaliteteve në Bashkimin Evropian, në Këshill sidomos. E ka afrimin se po ka qenë në mënyrë të drejtë për drejtë, ka qenë ajo lloj qëndrimi preferencial për lider, që i ka lidhur liderët me çështjet. Reforma drejtësimi që se ma përmendë pak më herët, afrim ndjes, ta vazhdoj me editin. Ke zyrtar shumë të lartë që nga ish prokurori i përgjithshëm dhe gjyqtar që kanë dhënë dorëheqjen, po funksionon vetingu? Po më duket shumë e drejtë, nuk e di apo funksionon vetingu, sepse e para, jam shumë dakord me Lelen që thot, ato arrestime që janë bërë janë arrestime diferenciale, janë të diferencuar aktorët. Në një vend si Shqipëria nuk ka nevojë të na tregojnë në Bashkimin Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës se cilët janë aktorët që duhet arrestohen dhe ata që do të përgjigjen përpara ligjit. Jam e sigurt që shqiptarët dinë të identifikojnë shumë mirë vetë çdo ditë më tepër. Dhe ata të cilët janë larguar nuk e shohun thjesht sepse është thjesht vetingu që po funksionon, dhe është frika nga vetingu që ata kanë. Është më shumë hakmarrja politike për sa i përket vetingut, sepse duhet ta keni parasysh që sistemi i drejtësisë sot është një sistem i kapur nga njëra palë. Afrim. Para në lidhje me arrestimet, unë nuk e di që ata persona që janë arrestuar kanë pas një funksion partijak. Nuk di asnjë rast. E dyta, unë nuk shoh një vullnet mazhorancës për të ndërshkuar njerëzit e korruptuar, dhe ku e dalloj, domethënë nuk kemi një akt konkret zyrtar të asnjë nga zyrtarët mazhorancës që adresohet prokurorisë për një dosje korruptuar. Dhe ky është akti konkret. Deklarimet janë gjë tjetër. E treta, unë pres nga partitë politike të mos shohin nëse ti arreston një tendin, duhet arrestosh një timin. Unë pres nga partitë politike dalin konferencë shtypje thonë, unë nuk mbroj asnjë zyrtar timin i cili ka problem me drejtësinë. Dhe kush ka problem me drejtësinë përballet me drejtësinë. Jo, lajmi këtë radhë ka qenë që nuk ka pas reagime të partisë politike për... Kjo është risin, fakt, që ka ndodhur për herë të parë. Që nuk e kanë quajtur direkt ku e shikon, se partia e tretë politike ka reaguar për shkak. Partia e tretë politike ka reaguar për shkak. Ka reaguar dhe ka thënë një zyrtar të mirë dhe kanë dalë gjithë partia, kanë thënë me zë të lartë, deputetë e ministrë. Jo, ndërsa Partia Demokratike nuk e ka bërë. Po pra, unë dua, pikërisht ky është trendi. Unë dua që unë pres që partitë një standard normal, shpun kanë partitë me zyrtarët e tyre. Nëse ata janë korruptuar pa një përgjegjësi ligjore. Sepse ky vend nuk është problemi që është pikë korrupsioni sot. Ky vend i ka vite që është i korruptuar. Dhe ne dim kush është i korruptuar. Ne dim që numër zyrtarësh, sepse të thuash tani ka faj, s'ka faj, asnjë nga ne nuk e ka. Po ne ja kemi besuar prokurorisë, le t'ja besojmë dosjen deri në fund. Se tani ata oligarkët e Shqipërisë
Nuk i ka një palë oligarkët e Shqipërisë. Absolutisht, të dyja palët. Gjitha palët i kanë. Dhe tani dikush duhet jap një model reference. Ajo çfarë qeveria po përdor? Ka palë se oligark në Shqipëri po nese. Çfarë? Më shumë ka palë se oligarkët. Jo, pse ka oligark, ndoshta edhe kryetar partish oligark. Ne kemi njerëz, Ilva, se ne jetojmë në Shqipëri. Ne kemi njerëz. Kryetar partish oligark. Absolutisht. Në sjellje thua. Jo në sjellje, në të gjitha mënyrat. Ai dëgjuat sot atë monologun e famshëm të Bujar Asiriut. Ai lexuat. Ajo tregon tamam që në Shqipëri ka oligark dhe ka oligark partiak. Kryetar partish, liderësh e tjerë. Oligarkia në vetvete nuk kupton një grupim që kontrollon disa është i pranishëm edhe në media, edhe në vendimarrje, edhe në organet e sigurisë dhe institucionet e drejtësisë. Pra, në kupton një lloj klike ose kaste që kontrollon vendimarrjen edhe ekonominë dhe sigurinë në një vend. Nuk bëhet fjalë që oligark është vetëm biznesmen, oligarkia në vetë si strukturë. Është sjellje. Jo, oligarkia është ajtuar që në kohën e Aristotelit, flasim, bëhet fjalë për një lloj qeverisje e një grushti njerëzish që kontrollojnë burimet e vendit, sigurinë, politikën, ekonominë. Afrim, përfundoj. Nuk është vetëm ekonomi. Oligarkia nuk kupton një kastë në vetvete. Ne kemi në Shqipëri individë të cilët kanë pasur objekt për të marrë diçka, kanë dashur të marrin diçka, një fushë caktuar, një investim caktuar, një sektor caktuar, një monopol caktuar, e kanë bërë me ligj, me vendimarrje, me vekeme, me gjithë shtetin në dispozicion. Kjo është oligarkia dhe ti në Shqipëri pati një pesë kemi, dhe ne i dimë në mënyrë publike. Nuk është faji i tyre, sepse ata kanë gjetur politikanë të korruptuar që kanë qenë gatshëm të nështrohen për një grush vota në fushat electorale. Dhe ky është problemi i madh që ne kemi në Shqipëri, sepse raporti i Bashkimit Evropian kur thotë që Shqipëria nuk është shumë larg standardet të BE-s, është kaq e thjeshtë. Ne nuk kemi asnjë lidhje me BE-n, me përjashtim lidhje gjeografike. Vërtet shqiptarët e besojnë BE-n, por po të njëjtit shqiptar ju besojnë liderëve politikë. Dhe një popull që do BE-n, vlerat e BE-s dhe i pull dorën kryetarëve të partive, ky tregon që njëra nga të dyja nuk e kupton. Dhe ndjenin time nuk e njeh Europën, çfarë do thotë Europë, se do thotë vlera, do thotë standarde, do thotë shtet ligjor, do thotë llogari dhe anje, koncepte që nuk njihen në Shqipëri. Kështu që unë e shoh me një lloj skepticizmi dhe këtë raportin ton, nësa ajo çfarë po bën qeveria për shembull, po i marr dy detaje. Një është deklarata e fundit që kanë dhënë gjithë ambasadorëve dhe gjithë kanalet diplomatike, kanë përmendur një shifër 70 zyrtarë që kanë dhënë dorëheqje për vettingun. S'është saktë, janë 11 zyrtarë që kanë dhënë. 70 me 11 diferencë e madhe. Dhe nga ata 11 janë 4 që kanë dhënë që janë marrë për moshës pensionit. 70 janë zyrtarë të lartë, nga kush kanë nxjerrë në qarkullim 70 ka dhënë qeveria që jep për kancelaritë ndërkombëtare. Nuk është saktë, se ne jetojmë në Shqipëri. Dhe në është një përpjekje për treguar shumë më sukses se është reale. E dyta, vettingu në polici është një nga gjërat duket më trendi, po personalisht është më absurd, s'ka ku shkon. Nuk ka lidhje vettingu i policisë me vettingun e drejtësisë. Drejtësia ka qenë sistem vete, policia është sistem nominal i vertikal, i drejtuar nga ministri, drejtori përgjithshëm emëron e shkarkon me firmat e tyre. Raportet ndërkombëtare thonë që karriera e një oficeri policie në Shqipëri nuk zgjat më shumë se 8 muaj në mesatare kombëtare. Dhe ne kemi një polici në rrugë që është e djathtë, një polici në pushtet që është e majtë. Dhe sa ndrohen partit, ndrohen gjithë policia. Çfarë të bësh vetting? Kesh 4 drejtori, shërbimin e brendshëm policisë, drejtoria personelit, 3 drejtorit e tjera, ti shohin dosjet në rregull, ky është vettingu. Ata kanë pas për detyrë ligjore për ta bërë desë. Pse s'e kanë bërë? Dhe cili nga zyrtarët që ka emëruar njerëz korruptuar dhe të lidhur me drogën është përgjigj para drejtësisë? Kjo do të ishte reformë e madhe që do duhet të kishte vettingu në polici, gjë që nuk po ndodh. Ka filluar akoma vettingu në polici. Je flas për polici. Sa po është miratuar në qeveri është miratuar. Po mirë, ne tani kënaqemi me strategji. Flasim si koncept. Po ne strategjitë janë letra, nëse nuk jetëson, janë pralla me mbret pastaj, dhe ne nuk duam të tregojmë me pralla. Kurse në lidhje me reformën e drejtësisë, un kam bindjen personale që liderit politik janë kundër dhe do bëjnë të gjitha përpjekjet për ta bllokuar. Edhe përdorimi që përdoret palet se drejtësia është fajtore gjithçka, jo, nuk është prokurori dhe gjyqtari fajtor, pse një zyrtar i korruptuar i shtetit vendoset ja jap biznesin, monopolin një kompanie të caktuar në gjithë Republikën. Është zyrtari i korruptuar. Unë e konsideroj fajtor gjyqtarin e prokurorin, pse nuk arreston këtë zotrin atje që është korruptuar. Jo se që nga keqja e Shqipërisë 300 gjyqtarët e prokurorët që ne kemi. Se ja po i fusim gjithë në burg, çfarë do ndodh? Këtij vendi në Shqipëri kanë ardhur fatkeqësi nga komisarët politik, nuk i kanë ardhur ndonjëherë nga gjyqtarët e prokurorët. Ata janë përdorur si, po themi, si shtojc, si mekanizëm nga pas. Po komisarët politik, njerëz që nuk pyesin, modeli Erdogan, modeli Putin, modeli Enver Hoxhës. Këto janë modele që kanë qeverisur dhe që vazhdojnë të qeverisin në Shqipëri. Njerëz që nuk pranojnë të japin llogari dhe njësojnë familjen e tyre me shtetin dhe përdorin të shtetin në funksion familjes tyre. Adri, është kapja e shtetit. Unë faktikisht do thosha që një gjë është show dhe përpjekje për të fituar me kësaj veprimesh aksione në momentin e fundit zemrën e Brukselit për të hapur negociatat, dhe një gjë tjetër është dëshmia e një vullneti të mirëfill politik për të vendosur drejtësinë edhe për të luftuar korrupsionin. Dhe janë të shumë indikatorët
që e tregojnë të prani ose jo prani. Disa përmendën nga miqtë e kolegët tanë, së pari njëherë nuk kemi parë në një denoncim, kemi parë denoncim ku erdhën në pushtete e majta, pa ato u shuajtën me njëherë ndaj kundërshtarëve të tyre politik, dhe më pas nuk kemi pasur me asnjë denoncim brenda, nuk kemi pasur dosje të shkojnë nga institucionet mbi abuzimet e brendshme, dhe kjo është një dëshmi e vullnetit për të luftuar korrupsionin. Së dytis kemi pasur mirëfilli një drejtësi symbyllur, si do të ishte. Ne kemi qasje krejt selektive për sa i përket kësaj, dhe do ketë parasysh që në vendin e tranzicionit nuk ka gjë më të keqe se sa kur dora e drejtësisë instrumentalizohet për politikë. Domethënë, drejtësia që do të ishte e paanshme edhe e verbër për sa i përket mënyrës se si vepron dhe si godet, po themi, ndërshkon shkelësit, kur ajo instrument ku njerëzit kanë shpresën e drejtësisë, ai instrument përdoret për kundërshtar politik, siç janë rast zyrtarët e LSI-s, ajo vërtet lë shumë për dëshiruar, edhe ngjan gjithmonë më tepër jo me Bashkimin Evropian ku ne duhet të shkojmë, po ngjajmë me republikat sovjetike faktikisht, se ajo është një taktikë e përdorur gjithmonë më tepër. Elementi tjetër që mendoj unë që ka rëndësi për të thënë. Në qoftë se kishte një vullnet ekzekutivit. Ekzekutivi nuk ka nevojë vetëm me prit reformën e drejtësisë për të marrë nisma konkrete për të vendosur drejtësinë në një vend. Për shembull, qoftë i Citapi, Euralius, projekte të ndryshme që kanë ardhur dhe kanë dhënë këshilla në Shqipëri, kanë sugjeruar një mori elementesh e reforma që mund të bëheshin me vullnetin e qeverive faktikisht, edhe më herët. Për shembull, pse do duhej që të bëhet kjo reformë që të rritet rroga e gjyqtarëve dhe prokurorëve? Se do duhet që të shtohet financimi i tyre. Për shembull, Shqipëria ka numër të gjykatësish, edhe numër të prokurorësh, edhe numër të stafeve administrative për drejtësinë, i ka në përqindje të Këshillit të Evropës, pra në krahasim me listën e Këshillit të Evropës, në përqindje me 100.000 banor, kemi ndër më të ultat. Dhe kjo s'ka nevojë më në ardhë reformë për na thënë që kemi 22.000 dosje në gjykatën e lartë drejtësisë. Një ndër parimet bazë të drejtësisë është drejtësia e vonuar, është drejtësia e mohuar. Dhe çdo vonesë që bëhet qytetarit ose biznesit në marrjen e vendimit të drejtësisë është kosto e zakonshme për mos thënë që bën një dëm të pariparueshëm për drejtësinë. Dhe ka pasur ose ka institucione të tjera për shembull ku mund dëshmohet vullneti i qeverisë, qoftë kësaj që thasë kaluarës, për shembull, në një problem kryesor që kemi neve që është burimi i padrejtësisë në këtë vend, edhe një burimi i krimeve në këtë vend është mos zgjidhja çështjes së pronës. Ne kemi pasur super mazhorancë në legjislaturën e kaluar, kemi një mazhorancë solide këtë për të marrë disa vendime ndryshime ligjore për ta qartësuar njëri çështjen e pronës në Shqipëri. Ose për shembull, për të zgjidhur çështjen e pronës në Shqipëri, mjafton të shtohet fondi për kompensim dhe të konsolidojnë ato institucione në punën e tyre me më shumë para edhe më shumë staf, që është aluizë dhe hipoteka për pasur një punë shumë solide për ta zgjidhur çështjen e pronës. Pra, nëse prona llogaritet se 1 ndër 3 deri 4, pothuaj çereku deri 1/3 e krimeve lidhen me çështjen e pronës, atëherë nëse do me zgjidh vendin problemin në vend të drejtësisë, atëherë çështja e pronës është një prej tyre. Pra, unë mund të radhis politika publike konkrete që janë në dorë të ekzekutivit, janë në vullnet të hartimit të një buxheti, që njihen edhe janë këshilluar ndaj Shqipërisë që t'i marrë për të zgjidhur çështjen e krimit. Flasim për deregullimin. Pse duhet që Shqipëria të përkeqësohet në doing business duke rritur burokratizimin e vendit, duke rritur procedurat që japin më shumë hapësirë zyrtarëve për të korruptuar, për të përdorur pushtetin e tyre administrativ për të nxjerrë rishfet. Flasim për emërimet. Pse nuk ndiqet modeli i vendeve të tjera fqinje, ku në krye të institucioneve të agjencive të bëhen konkurse ndërkombëtare me afro njerëz mençur nga diaspora që kanë provojë kompani të mëdha. A dini për shembull Serbia zyrtarisht bëhen konkurse. Jo, nuk bën edhe zyrtarisht bën. Po le formalisht, unë flas fytyrat që kemi në krye të institucioneve të drejtorive kryesore që kërkojnë menaxher të zot, janë njerëz që janë stafe politike, janë ish kandidat ose janë zyrtar të partisë drejt për drejt. Ndërkohë që po shikojmë shumë Serbinë ose po shikojmë Bullgarinë ose Maqedoninë, ata marrin njerëz që kanë provojë kompani të mëdha, për shembull Vučić për shembull ka marrë një ish partner të ri të McKinsey, të suksesshëm në bankave botërore, për shembull. Mirë, aman mos marrim Vučićin për model, se edhe Kroacia ka një, po lexoja javën e kaluar, ka një problem me largimin e të rinjve drejt Gjermanisë, masiv. Kroacia vend antar i Bashkimit Evropian. Janë shumë vende, nuk e para që më shkon mendje se aty kemi fiksuar duke rënë Kosovë ka merrur te Serbia, po edhe Plaz Zilie kur ata ecin para nesh, edhe kuptohet që kur shikoj reformat e tyre. Po Zilia ndonjëherë ti erson. Po jam i mbledhos, në atë aspekt. Po e bëra për ilustrim, s'ka rëndësi më marr me konkret. Janë gjitha vendet në rajonit, për shembull për kompanitë të mëdha publike shtetërore ose ndërmarrje ose agjenci, përpiqen të marrin më të mirën e ekspertizës.
kryesisht njerëz që kanë përvoja jashtë. Nuk marrin kryetarin për shembull të një forumi të partisë ose në një ish kandidat ose një zyrtar partijak dhe vendosen në krye të institucioneve kryesore kyç të vendit s'ka si përvojë administrative dhe menaxheriale. Pra, shikoni është një listë është një listë e gjatë, po themi, politikash publike, nisma që mund të merren nga ekzekutivi, që do ishin dëshmi të një vullnetit sinqert edhe serioz për të vendosur drejtësinë në vend. Ato nuk i shohim vetëm një show. Me qenë se ishim tek ajo metafora që more me komisarët, po nëse ata e blejnë drejtësinë, kush është më e rëndë, blerja apo vjedhja që kanë bërë? Përgjigjja është po jap për drejt. Nëse ka shpresë në këtë vend do ndryshojë gjë, është reforma në drejtësinë në mënyrë që të fut politika në burg. Të fut politika në burg. Kjo do jetë dita e parë një Shqipërisë tjetër. Politikanë që kanë abuzuar, se i fut vetëm sepse kanë abuzuar. Këta të mëdhej, këta peshqit e mëdhej, peshkaqenët. Do të marrë 2 raste konkrete për të bërë konkret. Një nga denonsimet më mëdha të ministrisë aktuale në mandatin e parë ka qenë tradhti kombëtare, Komisioni i famshëm i negocimit. Kush është bilanci sot? 2 prej tyre janë emëruar ambasador. Tani, o ata njerëz duhet futur në burg për tradhtar, o njeriu që i ka denoncuar duhet jap dorëheqje. 2 rrugë ka, nuk ka rrugë tre. Nuk mund thot tani njeriu prit se ndryshuam gjatë rrugës etj etj. Kjo është kaq e thjeshtë. Çdo parlament bot, çdo politikan bot, çdo parti bot këtu mbaron debatin. E dyta, kryeministri i nderuar doli në mënyrë publike dhe tha shpallin 100 njerëz të korruptuar denoncuar në partel në kryeministrisë. As 30 ditë më vonë, njëri nga ata njerëz aty e mori drejtor përgjithshëm te Kurulli i Shqipërisë. Tani o kryeministri duhet kërkoj falje publike etj, ose duhet tregoj që është blerë pastaj nga këta individ që ka emëruar, nuk është i vetmi, ka emëruar disa prej tyre. Ka lidhje me drejtësinë, ka lidhje me sjelljen politike. Mungesën e vullnetit për vend Po me drejtësinë nuk ka lidhje. Ka lidhje me temën e misionit, shteti i kapur. Këtë me mungesën e vullnetit sinqert për të vënë në vend drejtësinë. Është vetëm çështje vullneti, kjo është të tallësh me ligjin, me shtetin, me Europën, me gjithçka në botë, ato fjalimet e bukura për Rusinë nuk janë marrë njëri seriozisht politikanëve tanë. Nuk ka politikan shqiptar që dërgoj Shqipërinë në Rusi, kështu që ten kërcënime nga ato që na bëjnë kalamajt kur nuk i çojmë për akullore. Në Tiranë base nuk ecim po në Bruksel, në një ret zezë dhe shojmë. Edhe ata janë i mirë, mos. Ten kërcënime nga ata, nga kalamajt tan ku na bëjnë presion për akullore. Nuk i pyet njëri, po, nuk i pyet njëri për këtë gjë dhe nuk ja merr njëri seriozisht. Ky është një popull i destinuar, e ka të përcaktuar dhe kjo madje nuk i konsiderohen si lloj, po themi, dalje nga normaliteti kur bëjnë sjellje, dhe më shumë dëmtojnë veten e vet se sa dëmtojnë politikën. Publicitet rikthehemi më njëherë më pas. Sigurisht që nuk mund të antarësohesh në Bashkimin Evropian nëse klima politike nuk shkon mirë, apo nëse politikanët nuk duan. Vlerat e Bashkimit Evropian janë institucione dhe funksionimi i tyre i rregullt, dhe këtë e ka në dorë vendet që aspirojnë të integrohen. Për këtë në strategji bëhet e qartë se ti bashkohesh Bashkimin Evropian është një zgjedhje, ka nevojë për konsensus politik dhe shoqëror, dhe mbështetje në zemrat dhe mendjet e njerëzve. Nuk mund të ketë paqartësi nga liderët për përkatësinë e Ballkanit Perëndimor dhe drejtimin të cilin po marrin. Kjo është e nevojshme të sigurohet dhe të mbështetet nga ata vetë dhe nga qytetarët e Bashkimit Evropian dhe duhet të reflektohet tek komunikimi i tyre dhe i përcjellë qytetarëve. Forcimi i funksionimit të institucioneve demokratike është thelbësor. Kjo përfshin sigurimin e një dialogu konstruktiv në të gjithë spektrin politik, natyrisht brenda në parlament. Qeveria duhet të sigurohet që opozita të ketë mundësinë për të përmbushur plotësisht rolin e saj, ndërsa kjo e fundit duhet të angazhohet në mënyrë konstruktive në procesin demokratik. Zgjedhjet duhet jenë të lira dhe të ndershme dhe rekomandimet nga misionet vëzhguese të zgjedhjeve duhet të zbatohen me përpikmëri. Rregullat për financimin publik dhe privat të partive politike kërkojnë një reformë thelbësore. Ky është një element shqetësues për Shqipërinë duke parë zhvillimet e fundit politike, ku parlamenti është pothuajse një rrëmuj dhe ku palët nuk kanë kohezion në qëndrimin e tyre ndaj hapjes së negociatave. Jemi rikthyer ndërkohë që flisnim për situatën politike në vend si një kusht për hapjen e negociatave. Sot edhe në takimin që është pasur me europarlamentarët në kryesinë e kuvendit është folur për një pakt kombëtar për integrimin. Pavarësisht polemikave dhe pyetjeve që ka pasur edhe nga deputetët e Partisë Demokratike drejtuar europarlamentarëve apo dhe ambasadores Vlautin, është dukur se ka pas një gjuhë bashkëpunimi të mundshëm, me ditë shenja për një pakt. Nuk e di se çdo thot pakti. Se çfarë vazhdon të pyetja në fakt. Jo, se çfarë nuk kuptohet me paktin. Pyetjet që u adresuan sot ishin me të vërtet mjaft interesante dhe disa prej tyre i vunë në pozitë vështirë si ministrin e jashtëm,
Bushati, ashtu edhe ambasadoren e BE-s, sidomos pyetjet lidhje me informacionet që janë dërguar në Këshill dhe në Komision Europian. Gjithsesi, unë paradite nga ana e shoqërisë civile kam pasur takim tjetër me shoqërinë civile, me eurodeputetët. Në përgjithësi klima ishte pothuajse njësoj, ata merrnin informacione se çfarë do të ndodhi më tej. Unë ende nuk e di se çfarë do të thotë pakt në këtë rast, sepse dhe e vura edhe diçka tjetër që zoti Kukan, për shembull, ishte shumë interesuar të dinte nëse opozita do ta bojkotojë ose jo. Pra gjithë problemi ishte nëse s'do ta bojkotoj opozita, ndoshta ka një shans, por ndryshe s'do bojkotoj çfarë, parlamentin? Parlamentin, po, pikrisht, që mu duk pak e çuditshme sepse nuk besoj se varen gjithë zhvillimet e Shqipërisë vetëm nga bojkoti i opozitës ose jo, sepse gjithmonë janë shenjë për vendet anëtare që është një demokraci jo funksionale. E vërtet, po duhet ju them këtë që janë gjithmonë dy që bëjnë tangon, që kërcejnë tango, nuk është vetëm një rapal, duhet ta kuptojmë këtë gjë. Dhe për këtë arsye, kur flasim për paktin, ja themi që opozita do të dali krahapur në lidhje me këtë, po si do të vijojnë ngjarjet gjatë muajve të ardhshëm me procesin e vettingut, ose me reformën në drejtësi, ose me probleme të tjera që kemi aktualisht duke filluar nga koncesionet tek 2-3 komisione hetimore që ka kërkuar opozita, a do të vazhdoj ai debat aq i nxehtë, a do të vazhdoj opozita që të mos votoj disa nga ligjet bazë në parlament? Pikrisht, këto janë ato që të bëjnë mendosh se çfarë është pakti i integrimit, sepse unë ende nuk e kuptoj, nuk mundet që thjesht duke bërë pakt për integrimin themi dakord, ne nuk do bëjmë zë gjatë këtyre 5 muajve, deri diku e ka lënë të kuptohet pak zonja Kryemadhi apo disa anëtar të LSI-s, që ne nuk do të marrim vendime drastike, nuk do të bëjmë hapa shumë të rëndësishëm për sa i përket opozitarizmit në muajt e ardhshëm, sepse është çështja e hapjes negociatave. Kam vënë re edhe një lloj dualizmi tek zoti Basha, 2-3 herë që ai ka dalë, ka folur për këtë çështje. Madje dhe protesta e kaluar pati një status në Facebook. Madje dhe protesta e datës 27 janar tregonte që ishte një protestë që ishte në linjë pikërisht me këtë që thoni ju, paktin e famshëm për integrimin e vendit, sepse ishte thjesht një xhiro e këndshme që kishin dalë njerëzit dhe asgjë më tepër për të shënuar, domethënë gjithçka ishte tradicionale e përhershme, dua të them që nuk rrëzohet qeveria në atë formë. Pra, gjithsesi duhet shifet se si do të shkojnë ngjarjet më tej. Unë personalisht nëse do pyetesha. Çfarë do donin të shihnin vendet e Bashkimit Evropian? Ju thash, vendet e Bashkimit Evropian ju tregova, zoti Kukan kërkoi në mënyrë të drejtë për drejtë, a do bojkotoj opozita ose jo. Pra, vendet e Bashkimit Evropian duan të shohin që opozita të jetë në parlament, sepse kjo do ndihmoj Shqipërinë në mënyrë që Shqipëria të marrë antarësim, po të marrë hapjen e negociatave. Por dua të them këtë gjë që nuk varet gjithçka nga opozita, qëndrimi i opozitës në parlament, sepse opozita nuk mund të qëndrojë kont parlament. Ka një arsye, dhe unë mendoj që këtu nuk shef më tej edhe Bashkimi Evropian, sepse dhe në atë që është bërë, në paraqitjen që është bërë në strategji, ku ka një kushtëzim, ku ka jo një, po ka kushtëzim të thellë për sa i përket Shqipërisë, hapjen e antarësimit, hapjen e negociatave, edhe aty ka një element që mbetet ende i pakuptimt, është pak ambig në një farë mënyre, sepse nuk është e sinqert në aspektin se në realitet, cila është nga lista atyre 12 prioriteteve që ka, jo 5 kritereve, 12 që ka pas vendosur vjet Komiteti i Stabilizimit dhe Asociimit për Shqipërinë. Checklista është bërë cilat janë kaluar, cilat janë kaluar për Shqipërinë. Natyrisht nuk hynte në detaje për asnjë shtet. Natyrisht për këtë dua t'ju them, ne duhet të presim për opinionin që do dalin në prill të këtij viti. Duhet presim edhe për disa çështje të tjera. Më falni Ilva, do të presim edhe Parlamentin Evropian se do të reagojë, do të presim më pas edhe Këshillin në qershor, që për mua ai është më delikati, natyrisht. Këtu mund të ketë edhe optimist, si Afrimi më tha pak më parë, por gjithsesi janë vendet anëtare, ato që do të vendosin, dhe disa vende anëtare votojnë në bazë të parlamenteve të tyre, pra do dëgjojnë parlamentet e tyre, siç është dhe rasti i Gjermanisë, Hollandës, e disa vendeve të tjera. Një vend ne e dim se si voton kryesisht, Hollanda, po edhe ka një pritshmëri të madhe që të zgjidhet të fillojë punë qeveria e re e Merkel në Gjermani, edhe të caktohet ministri i jashtëm. Me këtë problemin aktual që u krijua para 2 ditësh me
dorëheqjen e zotit Schulz, natyrisht që do shohim se si do të shkojë edhe SPD-ja në domethënë nuk varet shumë vetëm nga kriza jonë, siç po themi jo, këto element. Atë ju tregova që në fillim nuk është vetëm, dëgjoni, ne jemi fajtor të vetes tonë për këtë që kemi bërë, që e kemi vënuar integrimin dhe gjithçka tjetër. Edhe Bashkimi Evropian nuk mund t'i dojë shqiptarët më shumë se ç'duan veten shqiptarët. Por Bashkimi Evropian është në krizën e tij, vazhdon kriza brenda BE-s. Edhe strategjia tregon që është krizë brenda BE-s, prandaj dhe del një strategji e tillë sepse natyrisht frikson. Vitin që vjen zhvillohen zgjedhjet në Parlamentin Evropian. Dhe ka një tendencë në rritje të partive, të forcimit të partive euroskeptike, partive që janë me tendenca populiste të dy ekstremeve, por që në mënyrë të veçantë janë parti që zëshëm kanë kundërshtuar zgjerimin dhe kanë shprehur një shqetësim për rritjen e imigrantëve potencial nga vendet që aspirojnë të bëhen anëtare. Në këtë aspekt Shqipëria ka një rekord negativ, duke pasur një përqindje shumë të madhe dhe absurde për një vend kandidat të azil kërkuesve në Bashkimin Evropian, që ka qenë një çështje alarmi që vetëm sa e ushqen me karburant këtë lloj zërash kundër zgjerimit evropian. Pra, do të shikojmë edhe jo vetëm se ç'ndodh në nivelin ekzekutiv, po Parlamenti Evropian që vjen është ai që do t'japi një lloj konfirmimi nëse do ketë një agjendë evropiane zgjerimit të shpejtë ose do kemi një stagnacion edhe një lodhje të procesit të zgjerimit evropian. Okej. Afrim, për paktin e integrimit. Në lidhje me paktin. Nëse do të kemi një pakt dhe çfarë do të kuptoj. Ka dy lloj paktesh në rast të tilla. Paktën që bëjnë politikanë të përgjegjshëm dhe kanë bërë vendet e tjera të Evropës Lindore, kur Mozita Mažaranca bien dakord për reformat kryesore që nuk prekin atë që quhen bazat parimore të partive politike dhe që lidhen me shtetin. Unë nuk besoj që Shqipëria ta bëjë këtë gjë. Po ka një pakt tjetër i cili mund të jetë zgjidhje, dhe pakti mund të jetë që të dy palët shkojnë në Bruksel dhe të dy palët deklarojnë kërkesën që Shqipërisë të jepet statusi për nisjen e bisedimeve, të jepet e drejta për nisjen e bisedimeve, për anëtarësim, dhe të kërkohen që të ketë një lloj praktike monitorimi shumë të rreptë. Dhe unë kam përshtypjen, nëse sot mund të abuzojnë, po themi me spekulime, unë besoj që kjo do jetë shansi më i madh për të miratuar. Dhe është diçka që edhe vetë Bashkimi Evropian e pret nëse i kërkohet nga Shqipëria. Nëse palët tona bien dakord, i thon Brukselit që okay, na jepni me çdo lloj çmimi, na monitoroni, na kontrolloni, na bëni gjithçka dhe ne jemi dakord, ata e presin të gjë dhe këtë gjë zgjidha më mirë për Brukselin, sepse që ndodh kjo në Shqipëri. Ka mundësi të ndodh. Po punohet për të ndodhur kjo? Besoj që po. Që të shkojnë të dyja palët e tij. Po, kurse ai çfarë Bashkimi Evropian. Pra marrëveshja 18 maj zhvendoset në Bruksel. Jo, nuk ka lidhje me marrëveshjen. S'ka lidhje fare marrëveshja 18 maj, marrëveshje shqiptare. Ne flasim për Bruksel dhe Washington. Kurse ajo çfarë i ka shkërkuar komunitetit ndërkombëtar, dy palëve janë dy gjëra konkrete. Majoranca që shkërkuar hapa konkret, jo strategji, jo letra, hapa konkret dhe raste konkrete dhe është kërkuar një distancim real nga ish-ministri i Brendshëm i akuzuar për korrupsion. Dhe për një numër tjerë zyrtarësh, duke përmendur ndoshta edhe me listë individesh ose rastesh specifike. Kurse opozitës është kërkuar që të jetë konstruktive në jetën parlamentare dhe ndjenin tim opozita ka pranuar këtë gjë, siç ndjenin tim edhe majoranca ka pranuar këtë gjë. Të dy palët e kanë pranuar praktikisht të lloj kërkese diplomatike të ofruar nga ndërkombëtarët. Problemi vetëm është sepse ne kemi një fat këtë vit, nuk kemi zgjedhje. Po. Kështu që edhe marrja e ftesës nuk është në ditë e madhe për shampanjë. Dhe nuk do ketë një kosto të madhe elektorale. Problemi është që palët kanë frikë që ky sukses ose mos sukses do përdoret për kapital politik. Dhe komiteti ndërkombëtar duhet luajë rol një mekanizëm të tillë që t'ju tregojë që miq dashur, nuk është sot dita e festës tuaj, është dita kur ju filloni një proces serioz dhe të përgjegjshëm. Pakti. Fred. Po, para se shkojmë te unë nuk jam dakord me demonizimin e marrëveshjes së 18 majit. E shoh dhe vërej që ka përpjekje, ka vullnet, ka... Jo, vetë Partia Demokratike është dukur e penduar nga marrëveshje. Dua të shkoj, jo, dëmtuar, tani... E penduar. Okej, këtë desha të them, pra, po të më lësh. Të mos harrojmë se çfarë kemi thënë me 18 maj. Është rëndësishme të mbajmë mend çfarë kemi thënë dhe jo vetëm ç'po themi sot. Ta mbajnë mend ata që e kanë thënë, Republikën e Re thua. Unë e mbaj mend dhe i mbaj mend dhe të tjerët. Është thënë që marrëveshja 18 majit ishte një gjë që prodhoi një paqe politike, që shmangu që Shqipëria të gjendej para dyersh pas të cilave nuk e dinte se çfarë do ishte, se ne nuk e dim se ç'do ndodhte, nëse nuk do të ishte bërë ajo marrëveshje, cila do ishte gjendja e Shqipërisë.
nëse Partia Demokratike dhe opozita nuk do shkonte në zgjedhje, si do ishin zgjedhjet, çfarë do prodhonin zgjedhjet, a do kishte nuk e di, përplasje e tjerë, blokim politik i cili do ishte jetë shkurtër, jetë gjatë, to janë të gjitha në sinoret e basteve. Të mos harrojmë dhe një gjë tjetër, pra të mos harrojmë të parën që ka prodhuar një gjë pozitive që ishte shtensionimi, pavarësisht asaj që ndodhi hileve, dredhive, pendimeve, ku digjon, keqardhjeve e me radhë, dhe të mos harrojmë se ka qenë euro-amerikane marrëveshja, nuk ka qenë, sa do të mundohemi në të themi që ka qenë shqiptare, marrëveshja ka qenë euro-amerikane. Ka qenë paketa McAllister u largua dhe ndiu një. Zonja Harxhi me lidhjet e të dyve neve paksa amerikane, ne e dim që amerikanët morën paketën europiane, e paketuan ata sigurisht, po i dhanë emrin McAllister Plus edhe për t'ju dhënë një kredit europianëve, për ta bërë euro-amerikane, po themi. Nejse, ata themi që ka qenë amerikane, nuk ka rëndësie, po ka qenë nuk ka qenë shqiptare si që duam të themi sot. Si që duam të gjejmë patjetër një kthi, një kulis, një gjë. Si na sjell kjo tek pakti kombëtar i integrimit, që është një emër i madh, emër i bukur, dhe ne duhet kemi kujdes nga emrat e bukur, se nuk kanë gjë nga pas. Është i mirë pritur, po si mund ndodh, ose si do ndodh, a ka shanse të ndodh. Ajo që tha Krasniqi, e ka gjasë të ndodh, megjithëse duket si shumë iluzive, është diçka që edhe nuk ka ndodhur në plan gjatë, po, edhe kjo është një frazologi që mund të përdorë shumë mirë për të besuar, por ne nuk duhet harrojmë edhe një gjë që është shumë e rëndësishme, që nuk na lejon të bijmë në paradoks. Vendet nuk i qeverisin opozitat, i qeverisin qeveritë, shumë e rëndësishme. Nuk di unë ndonjë opozitë që qeverisin ndonjë vend. Vendin e qeveris qeveria. Rrjedhimisht, lëshimet i bën qeveria, i bën shumica. Pra nuk mund të shkojmë dhe t'i kërkojmë tani ti opozit do bësh këtë dhe këtë, që të favorizosh shumicën. Është e kundërta, është e vërtet. Ti i thua mazhorancës, qeverisë, ore, çfarë mund të lëshosh ti nga këto kërkesa? A mund të japësh, se nuk është se janë as kërkesa skizofrene, po t'i shohësh. A të ngrej një komision hetimor për Tahirin? Kush mund të mos jetë dakord, dhe pse të mos jetë dakord? E me radhë gjitha kërkesat, e te prokurori i përhershëm, i përkohshëm, që do duket sikur do jetë i përjetshëm, i përgjithshëm, e me radhë. Pra janë ca lëshime që... Okej. Po jo, kam shumë për të thënë, këtu nuk dua të ndërpres. Për shembull, nuk kërkoi i kur erdhi që negocioi që të ketë reformë kushtetuese, këtë e tha Rama Basha kur përfunduan marrëveshjen. Apo jo? Kështu që pakti ka qenë shqiptar në fund. Nuk ka qenë shqiptar. Përmbajtja ishte krejtësisht shqiptar, se ti thua ishte amerikane. Ndarja postave ishte kështu. Në fund marrëveshja u kërkua dhe u shty dhe u sponsorizua dhe madje u vu kusht nga amerikanët. Pastaj atëre dalim në idenë që gjithë çadra është bërë për të pasur atë marrëveshje në fund. Nuk do fillojmë përsëri nga çadra dhe nga marrëveshja, sepse arriti deri tek ajo marrëveshje, si arriti dhe çfarë kushtoi opozitës ajo marrëveshje më tej. Juve thatë pak përpara vetëm një tha për cilën unë nuk bie dakord në asnjë mënyrë që opozita nuk është përgjegjëse për qeverinë, është vërtet për qeverisjen e vendit. Kjo është vërtet për qeverisjen, për të mbajtur për qeverisjen, nuk është, por problemi është këtu. Opozita shqiptare sot nuk ndjell shpresë dhe mos ndjellja e shpresës bën të mundur këtë që ti nuk ke as atë mburojën për t'i dalë përbarë dhe për t'i bërë balti në rastin aktual një qeverie e cila është arrogante, mbështet oligarkët, është vetë oligarke në shumë mënyra, mbështet, pra, ka pjesë të oligarkisë vetë në brenda, është e kapur, ka kapur sistemin e drejtësisë, ka kapur shumë sisteme të tjera, dhe kjo të bën të mendosh që atëherë dhe opozita është pjesë e kësaj loje të madhe dhe opozita është e kapur. Dhe kjo më bën mua të mendoj që në këtë kapje kaq të madhe të këtij shteti, cila është zgjidhja? Ndoshta zgjidhja mund të jetë një pakt për të kaluar momentin, një pakt për integrimin, thjesht për të hapur negociatat.
por më tej ne duhet shohim, sepse depresioni social i këtij vendi, ata 450.000 shqiptarë që janë larguar gjatë 4 viteve të fundit, është e vërtetë që ata janë pasojë e arrogancës qeverisjes, por janë larguar dhe vazhdojnë të largohen edhe për arsye sepse nuk ka shpresë dhe nuk shohin shpresë tek alternativa e vetme që duhet jetë në rastin aktual opozita. Adri. Ne jemi një situatë ku shikojmë gjithmonë momente specifike, po themi, duke shpresuar një lloj dexes machina, një lloj goditje, ku diun, magjike për të zgjidhur një Gordiani tregon që ne po jetojmë një lloj abnormaliteti konstant, ku gjëra nuk do të jenë kështu faktikisht, pse do të presim neve që të improvizojë në momentin e fundit për të hedhur hi në sy Brukselit, edhe për të shitur mend atyre sikur këtu gjithçka është po shkon vaj edhe neve jemi të gatshëm të bëjmë një lloj kompromisesh për të mirën e vendit dhe për të hyrë në Bashkimin Evropian. Unë nuk shikoj nuk shikoj me ndonjë entuziazëm të madh idenë e pakteve faktikisht, edhe pse edhe pse do të ishte mirë të ndodhin në mënyrë natyrshme që politika e brendshme mos të interferonte me politikën e jashtme. Dhe politika e brendshme mos të implikonte agendën e interesit të shtetit në përditshmërinë e garave politike partijake. Por është e vështirë që të thuhet kjo sot kur dihet se si mazhoranca aktuale për 3 vite me radhë ka penguar ligjet e famshme dhe që ka vonuar dhe zvaritur procesin e marrjes së statusit kandidatit. Pra, ky mungesë konstruktiviteti i mazhorancës aktuale në farë mënyrë heqja drejtën morale për të pretenduar konstruktivitetin e njëjtë nga opozita e sotshme. Edhe pse ka kaluar shumë vite ne kemi përfresta ato për pikën e darkën e krokodilit për dal nga çadra, pra duket pak si qesharake kjo që ky shtet rikthehet në formë ciklike te nevoja për të patur kompromise të mëdha të negociuara në Bruksel ose nga europarlamentar ose nga Bashkimi Evropian, që është edhe një realitet i dhimbshëm që tregon pak a shumë për një lloj stagnacioni në mentalitet dhe në sjellje të elitës politike aktuale. Një pakt për Bashkimin Evropian nuk mendoj se ka nevojë për një tillë, mendoj se ka nevojë për një pakt për të së pari ka nevojë për vullnet të mirë nga qeveria për të shtyrë vendin përpara në reforma dhe jo vetëm për të bërë show, dhe së dyti ka nevojë për një vullnet të mirë të tëra palëve, po themi për të mbarë ato reforma, jo sepse na duhet me ishit mendin Bashkimin Evropian, po sepse i duhen këtij vendit, se kemi është interesin ton. Për shembull, nëse është për të vërtet një vullnet i mirë nga ana e mazhorancës për të akomoduar opozitën, që opozita mos ta dëmtojë imazhin e vendit ose mos lari përshtypjen se ka krizë ose ka instabilitet politik, ky është një moment i mirë për të shtrirë dorën e bashkëpunimit, duke mbar përsipër ose duke ndërmarrë ato nisma, të cilat më parë ka refuzuar. Për shembull, tani unë po fantazoj në këtë aspekt, po jap si sugjerime, po për shembull do ishte momenti perfekt, për shembull kur një kërkesë të liderit të opozitës Basha të shprehur para zgjedhjeve për të bërë një votim elektronik edhe për ndryshuar mënyrën e votimit, zoti Rama të tregojë një vullnet të mirë ndaj opozitës e të ndërmarrë një nismë të reformës zgjedhore që akomodon interesat e opozitës shprehur atëherë në mënyrë shumë eksplicite, të ndërmarrë tani ku ka kohë boll për ta zbatuar. Nuk është këtu problemi vetëm i zotit Basha, zotit Rama, këtu është problemi të mirës publike, çfarë ndodh këtu? Një vullnet i mirë për interesin publik. Para se më prit që opozita të tregohet gjithmonë, po them që po ne po i lëmë njanë shere tona për hir të së mirës së Bashkimit Evropian, po mendoj se është një moment ku mazhoranca mund ta bëjë një vullnet të mirë, sepse edhe fundit e intereson pasi fatura e madhe në farë mënyrë i shkon në xhep pasaj, edhe me ofru për shembull tani opozitës nuk kushton asgjë që e keni pas të kërkesë, ne kemi pas të kërkesë, pra Partia Socialiste ka pasur fillimisht të kërkesë për votimin elektronik për të siguruar një proces sa më të ndershëm elektoral, mandej të kërkesë ka bllokuar Partia Demokratike aso kohë dhe ka kërkuar Partia Demokratike kur u bë opozitë. Në moment për shembull mund të ishte ideale që zoti Rama thoshte, "Ok, unë dua të akomodoj një kërkesë të kahershme që ka qenë një çështje edhe propozuara gjatë kohës së protestave të Çadrës, siç është votimi elektronik për ta mbyllur një herë mirë problemin që kemi ne me zgjedhjet për ta garantuar maksimumin e letë." Pra, në gjithë aspektet, këtu duhet dalë, pra dha si ilustrim, duhet dalë që këtu ka nevojë për treguar para se me kërku një pakt e kërkuar nga Brukseli me presion këtu që ne të bëjmë bashkë, fillimisht duhet që mazhoranca tregojë një lloj pjekurie, të shkëputet nga praktika e kaluara ku mazhoranca tregoi arrogante, opozita obstruksioniste, dhe të japë një vullnet e mirë të bashkëpunimit me disa gjëra që janë duke pritur. Për shembull, ta mbyllim një herë mirë zgjedhjen e mandateve të pa rinovuara, po themi në gjykatën kushtetuese, për t'i dhënë frym atij institucioni që është aq e rëndësishëm për kushtetuton. Një gjë për gjykatën e lartë, pra duhen marrë ca nisma për ta zhbllokuar situatën, por edhe për treguar një klimë vullneti të mirë që mandej do e bëj edhe opozitën mjaftueshëm konstruktive sa në Bruksel mos janë nxjisë syt edhe mos ta dëmtoj imazhin e vendit. Por nisma nuk e shoh nga Brukseli,
Është nga Tirana, më tepër të frymëzuar nga Tirana. Nga mazhoranca, nga kryeministri, sepse ajo është pala që ka luksin të bëjë këto gjëra. Do të kuptojmë që pala kryesore në një demokraci e dyshuar që mbartë barën e provës në çdo moment të treguar se qeverisja me legitimitet. Vetëm mos harro se ti e njeh mirë dhe procesin. Maggioranca nëse është e vetëdijshme se çfarë pret po u hapu negociatat, nuk do kishte shumë dëshirë ti hap. Po jo vetëm aq, po duhet unë do doja vetëm ti përgjigjesh Adrit me dy fjalë, sepse më duket pak që Adri jeton shumë në Prishtinë këtë kohë dhe është i shkëputur pak nga Tirana. Adri më vjen keq për këtë konstatim timin. Për arsye sepse këtu nuk e shoh më që është argumente mia të gjëra. Nuk e shoh më që është problemi se çfarë do t'i ofrojë maggioranca opozitës këtu është çështje interesi publik. Dgjoj, më fal, çfarë është interesi publik këtu? Njerëzit janë këtu ka arritur varfëria në atë maksimum që nuk pyet njëri sepse ti nuk e arritur t'i edukosh njerëzit se çfarë të mirash kanë nga Bashkimi Evropian, nga antarësimi, nga hapja e negociatave, çfarë do ndodhi nesër, çfarë do ndodhi pas nesër. Këtu ka aksione. Problemi është edukimi publik. Jo, ka aksione të përditshme nga ana e qeverisë në forma të ndryshme, në ekonomi, në sektor të ndryshëm, aksione të cilat penalizojnë në mënyrë të drejtë për drejtë, në mënyrën më agresive qytetarin, dhe në fund të fundit zëria opozitës është shumë minimalist, shpesh herë nuk është fare, dhe ka arritur, më vjen keq që të them se çfarë parti... Kam rezerva në përgjithësi opozitës i bet opozitës në përgjithësi, sepse u mendoj që presioni, vëmendja e shoqërisë civile, çdo aktori është ndaj qeverisë, ndaj mazhorancës, e vërtetë është pala e dyshuar. Jo, pala tjetër është pala ajo që duhet ndjellë shpresë, që nuk ndjell asnjë lloj shprese, përfundimisht. Në pluralizëm mund të hapim parti të reja, mund të bëhen skizma, edhe mund të... Po, ai është argumenti im, jo vetëm e partisë re, është ajo çfarë duhet të bëjë. Është elita politike, është e gjitha elita politike e cila është korruptuar në këtë vend. Dhe nuk mund presim ne nga kjo elitë politike që është e korruptuar në përgjithësi që të marri tash të bëj pakte. Po fundi le ta bëj një pakt për integrimin, të paktën t'i bëj një të mirë këtij vendi, le të shkojnë në Bruksel, ta firmosin dhe në fund fare pastaj të largohen dhe t'i hapin vendin zhvillimeve të reja në vend. Mos e quajmë pjesë të marrëveshjes së 18 majit, po e bëri këtë ditë. Çfarë sapo thënë që do jetë pjesë e marrëveshjes 18 majit? Unë jam kundër. Ujë ngrohtë, për mua marrëveshja e 17 majit, marrëveshja vazhdon dhe sot e kësaj dite, në qoftë se do më pyesni mua. Të vazhdojë është mirë apo keq? Se një herë është mirë, një herë është keq. Tani duhet ta ndajmë mendjen nëse për unë si një opozitare që ju e dini, sepse unë nuk mund ta fsheh opozitarizmin tim në përgjithësi dhe lidhjet e mia në mënyrë të drejtë për drejtë me Partinë Demokratike, me atë që është më kryesorja, që është lider e opozitës, natyrisht për mua është diçka e keqe. Pse? Sepse arriti që ta dhunoj, ta minoj dhe ta rrëzoj përfundimisht të vetmen parti opozitare që ishte lidhur që nga fillimet e pluralizmit në Shqipëri. Dhe sot, ajo Parti Demokratike nuk ndjell absolutisht shpresë tek askush dhe ka nevojë të reformohet, siç ka nevojë të reformohet gjithë sistemi politik në Shqipëri. Drita që është hedhur mbi ngjarje, saj as pak të lakmueshëm në qeverisje, nuk ka të bëjë me atë që bën sot. Qeverisja ka kaluar atë lutem ka 5 vjet që është qeverisja socialiste këtu. Shiko, ne mund të futemi te kjo dhe ta diskutojmë me Editin, sepse zonja Harxhi... Jo, s'ka problem, të lutem, është më mirë. Shiko, nuk e di pse, po i merr ngjarjet si të shkëputura, nuk i merr si procesive, si pjesë e një procesi. Ta zëm, dhe unë jam me të tek ajo që po, humbi opozita, dështoi opozita, nuk e them dot që nuk ndodhi kjo. Por ka ndodhur diçka ama që nga tetori e këtej që ne nuk e zhbëjmë dot dhe nuk ja heqim. Domethënë, kur opozitës i vëm një barë, duhet t'i japim edhe një degulliri, duhet t'i japim edhe një çmim. Çmimi ose ereja, ose drita që ka hedh kronika, ose historia, ose zhvillimi i ngjarjeve që nga tetori e këtej, mbi çfarë ka ndodhur me 25 qershor është kjo, që ne kemi dëgjuar ca përgjime, kemi parë ca dosje dhe kemi parë infiltrimin dhe efektin e tmerrshëm të një paraje ilegjitime, të një rrjeti narkotrafikantësh në dosjen e prokurorisë italiane të Katanjas, mbi zgjedhjet. Tani ne këtë nuk e zhbëjmë. Kështu që ne duhet i themi opozitës që po ti humbë, po paske patur 2013. Jo, po e gjitha, po ne po shkojmë ne po shkojmë te 18 maj dhe po shkputemi, po themi opozita s'ka shpresë. Mund të dalin edhe përgjime të tjera që do të tregojnë se çfarë ka ndodhur me palët e tjera në procesin zgjedhor, opozita ka se si të gjitha palët kanë njohur për disa deputet më tepër ose për 2-3 deputet më pak. Tani mos t'i hym çështjes së zgjedhjeve dhe sa ka influencuar paraja në këtë mes dhe me këtë
justifikojmë rolin e opozitës sot. Nuk e mendoj që kjo është e drejtë, Alfred, për arsye sepse duhet të pranojmë faktin që opozita, ju thatë nga tetori, më thoni apo bën opozit normale sot Partia Demokratike, sepse unë nuk e kam parë përpara, kur PD-ja ka qenë opozit, nuk kam parë një opozit, kam parë një opozit frontale, nuk kam parë një opozit të heshtur si kjo. E kuptoni ju që shqiptarëve, që Partisë Demokratike i mungojnë 230.000 votus në zgjedhjet e fundit. Kjo duhet të jo, më nuk është punë e brendshme, është problem. Ju keni qenë pjesë dhe jeni larguar, po keni qenë dhe pjesë. Po, absolutisht. Pikërisht jeni larguar, po ideja është këtu që nuk mund të thuash se largove apo të larguan, apo të krijuan ambientin që ti djeve. Nuk është ka zyrtari i parë publik i dorëhequr faktikisht. Nuk është çështja se çfarë përbën Partia Demokratike. Partia Demokratike është forca kryesore opozitare në vend. Natyrisht që është interes publik në radh parë. Po, në tema nuk ishte, tema është shtetit kapur, zakonisht shtetit kapur nga mazhoranca, nga opozitë. Jo, unë thash, madje në fillimet e mia, unë thash, putinizmi, unë e quajta putinizëm për të gjithë rajonin, kapjen e shtetit unë e thash është nga gjithë anët, dhe putinizmi funksionon dhe kur kap opozitën. Dhe në Shqipëri është kapur edhe opozita, një pjesë e opozitës të paktë, nuk mund të them për gjithën. Përfundoj, Lila, se duhet shkem publicitet. Ta përfundoj, dhe më vjen keq që po ja them të Editit, po ja them se më duket se shpjegon qëndrimin e Editit dhe shumë tjerëve në Partinë Demokratike, në raport me leadershipin dhe me opozitën. Është gjua, është diskuri dhe është tematika e zgjedhur për një grupi njerëzish politikanësh Partinë Demokratike pas daljes së listave. Dhe unë kam drejtën time si i pa afektuar nga listat dhe nga partitë për të thënë që kjo është gjua e post listës dhe bie në mosbesueshmëri. Kjo që opozita pa pritur një ditë, një mëngjes maj apo qershori, u gdhie pa zonja e pa aftë dhe me mungesë shpresë dhe me mungesë fryme. Natyrisht që keni reflektuar edhe mas daljes listave, nuk mund ta përjashtoni këtë gjë. Të gjithë hatërmbeturit, në asnjë mënyrë që janë ata ti bëjmë një discount, ti bëjmë një zbritje hatërmbetjes dhe të flasim me një lloj objektiviteti. Jo, Alfred, më vjen keq. Unë nuk jam nga ato të hatërmbeturit, por unë sot mendoj që është shumë mirë për mua që është shumë mirë për mua që nuk jam pjesë e një parlamenti i cili për ditë sot e kësaj dite tregon që nuk është një parlament i denj për interesin publik shqiptar. Me këtë jam dakord, unë po patjetër. Dhe për këtë unë jam e kënaqur. Po edhe njerë shkojmë të ajo tjetra që shumicën në këtë parlament nuk e ka opozita pra Edit. Po sepse e humbi pikërisht. Po bijem paradokse pra. Po se po bijem paradokse. Arsyetimi im që unë dash në fillim është kapja e shtetit. Kapja e shtetit është nga të gjitha anët. Shteti nuk është në një nocion, nuk është vetëm një unit, nuk është vetëm një njësi. Shtet ka kapur opozita o Edit, pash zotin. Kapja e shtetit? Ku e ka kapur shtetin? Po s'thash ka kapur shtetin opozita. Pjesë e kapjes së shtetit është edhe opozita. Nuk thash që ka kapur opozita shtetin. Çdo më thon pra pjesë e kapjes së shtetit dhe opozita se ka kapur shtetin. Qëndroni. Jemi rikthyer për pjesën e fundit për të kuptuar diçka më shumë për kapjen e shtetit, por para se dal aty dhe për ta mbyllur edhe me kapjen në si filozofi, po dhe rrezikun që i sjell ajo antarësimit në Bashkimin Evropian. Gjithashtu në strategji u fol për mbyllje të problemeve me fqinjet, pak a shumë. A e fut kjo Shqipërinë në presion në rastin me marrëveshjen me Greqinë? A mendon se mund të bëhen gabime për shkak të nxitimit të ditë? Po, dëgjoni, nuk e mendoj që është thjesht strategji e BE-s. Si ide është ide shumë e mirë që sepse kanë eksperiencat e kaluara sidomos me Sloveninë dhe Kroacinë, në cilën BE-ja nuk do që ti përsërisi me vende të tjera, me vendet e Ballkanit Perëndimor. Edhe Ballkani Perëndimor ka shumë të tilla, ka shumë Sloveni, Kroaci, po në madhësi shumë më të madhe se sa problemet e tyre për delimitim ujrash edhe për disa shkëmbinj në një zonë shumë të vogël që ka Slovenia në det. Po, gjithsesi, për sa i përket Shqipërisë, mendoj që qeveria e Shqipërisë kishte filluar shumë përpara se sa dilte strategjia për të negociuar me Greqinë. Mendoj që nuk është nxitja thjesht strategjia e Bashkimit Evropian. Pavarësisht faktit që të njëjtën gjë e kemi parë edhe në rastin e Maqedonisë. Pavarësisht faktit që në strategji flitet edhe për çështjen e diskutimit midis vazhdimit të dialogut midis Kosovës dhe përmbylljes dialogut midis Kosovës edhe Serbisë.
Pra, ka disa arsye që të bëjnë të mendosh që si ide është ide e mirë, që nuk duhet barten problemet e vjetra, po problemi është që nuk janë thjesht ndarje kufish shumë të thjeshta, si që mund të ndodhi në vendet të tjera shumë mund të avancuar, sepse këtu kemi ende probleme etnike, këtu kemi ende 5 vendet bashkimit të Europian që nuk njohin ende Kosovën. Këtu ka, në rast se do të ketë diskutime, për shembull, ka dalë dje në mediat e Kosovës lajmi që mund të jetë në diskutimet midis Kosovës dhe Serbisë, mund të futet edhe këmbimi territoreve, që uroj dhe përgëzoj sot Kosovën, presidentin e Kosovës dhe zyrën e tij që dolën dhe e demantuan si lajm, sepse ishte me të vërtet lajm shumë i frikshëm. Po e dini ju se sa probleme nxjerr ajo, se sa Mitrovica të vogla ka rajoni jon, ka pafund të tilla. Dhe nuk është tu çështja thjesht e këmbimit të 12 miljeve apo 12 milje më tepër në detin jon dhe ku do puqen dikur te kanali Otrantos dhe se çfarë humbim ne në zonën e burimeve natyrore, për sa i përket gazit dhe naftës. Këtu flitet për probleme të qëndësishme nëse hapet çështja e këmbimit territoreve më tej, që natyrisht BE-ja nuk do ta mbyllte dot vetëm me një paragraf me çështje dypalshe. Marrëveshjen, se Andri di që do ketë shumë kritika për marrëveshjen e mundshme me Greqinë dhe mënyrën si po negociohet tani. Ka mbetur pak PD-ja. Jo, ka ngelur akoma në aspektin patriotik, nga ngelur po aq i ndezur, plus edhe ambientin Kosovë ndikon. Problemi që kemi neve, mendoj unë paktën është se Greqia është duke negociuar në pozicione përsie. Ne kemi humbur mundësinë që ta trajtojmë këtë çështje në kohë ku Greqia nuk ka qenë në pozicionet aktual. Kur e kishim këtë mundësi? Para 6-7 vitesh për shembull. Ku Greqia ka qenë në pozicionin e saj më të brisht, të mundshëm. 5 vitesh. 5 vitesh Greqia nuk pranonte të negocionte se thoshte zbatojmë marrëveshjen e 2009-s, që t'jemi fair me gjitha palët. Deri vonë nuk pranonte as të hynte në negociata. Po, gjykatë ndërkombëtare. Po, kjo ishte e vërteta. Zgjidhja ishte gjykata ndërkombëtare. Jo, nuk është puna aty. Puna është kryesore është që ne si shtet ne mund të kishim trajtuar këtë çështje në arenë ndërkombëtare ose duke kërkuar edhe arbitrazh për të çështje, sepse ne ishim në anën e dur. Faktikisht bëhet fjalë për një konvent dhe një delimitim të një, po themi, një proces që është në shumë vende është rutinë, por këtu për neglizhencë dhe për papërgjegjësinë institucionale devijoi, po themi, dhe çoi në atë situatë që ne e di mirë tashmë. Problemi kryesor është që në një moment që negocion në pozicion të brisht, të dobët, edhe në momentin kur ke ku e dallon brishtësinë e shtetit shqiptar? Ku? Shikojnë në faktin që neve këtë gjë ta kishim zgjidhur para se të vinë pikpyetje kur është data jone e negociatave ose kur ne afrohemi atyre. Pra shumë e herët, ka vite që mund të bëhet kjo gjë. Ne ndërkohë që po diskutojmë tani kush negociata, kuptohet që miratimi i Greqisë është i nevojshëm edhe ka një peshë shumë të madhe në politikën tonë. Dhe mbjellja e Shqipërisë, po themi, me vareza andartësh grek, të cilët ende në memorien kolektive të fshatrave të jugut i lidhin me bastisje, me djegje fshatrash, me vrasje, me rëmbim, me grabitje, është vërtet një akt i ulët dhe një farë edhe një shfryrje e gjithë asaj retorike patriotike të para ca viteve, që tani për shembull u reduktua në kësaj lloj marrëveshjesh. Po thua patriotik tradhtar, po i kthesh edhe një herë të njëjtës retorik. Nuk them atë pa bënë juve. Unë po them që unë shfryva, nuk tash e ka tradhtar, se nuk shikoj në ende nuk i dim detajet për sa i përket se si është zgjidhja e marrëveshjes fetare, aq më tepër që është një zgjidhje element goxha teknik, duhet me konsultu me konventin e Undëslosit në bazë të cilës është bërë ky delimitim. Por po them një shfryrje, në kuptimin që ka pas një retorik ku ne kemi vërtet menduar që në ballafaqim me Greqinë ne do kishim një lloj dinjiteti më të fortë, do kishim një lloj mos lëvizje nga disa pozicionesh. Kto kemi parë që këto janë lëkundur ndjeshëm kohëve të fundit. Pra, unë e shpreh këtë si një dyshim edhe një lloj keqardhje që kemi kaluar në këtë lloj ndryshimi, në këtë lloj zhvendosje të pozicionit tonë, kur më para kishim një dimension më të theksuar të dimensionit patriotike, dhe ne kemi një dimension pak më inferior për sa i përket Greqisë. Dhe për shembull rasti jo vetëm me Greqinë, por neve unë mendoj se kemi një lloj qasje relativisht inferiore me vende të tjera fqinje. Për shembull, Shqipëria ishte vendi i parë që miratoi marrëveshjen e futjes në NATO të Malit-Zi, por ne nuk kemi kërkuar asnjë gjë në këmbim Malit-Zi për sa i përket interesit të shqiptarëve në Malit-Zi.
janë shumë probleme dhe çështje që lidhen drejt për drejt me diskriminimet që i bën Podgorica shqiptarëve të Malizi. Duhet negociojmë dhe punën me Malizi gjithashtu. Kemi dhënë ty për të negociuar. Malizi do negociojmë me neve, ne do të bëjmë lëshime të tjera Malizis, se ata do futen para nesh në Bashkimin Evropian, me sa duket. Por në rastin kur ne kishim mundësi me kushtëzu, për shembull, nuk kishim se të mbuteshim të parat që ta ratifikonin, pa kërkuar diçka në këmbim. Shqiptarët në Maltëzi kalojnë një rol konstruktiv, qoftë në pavarësi, qoftë në shtyrje përpara procesit të ngrimit euroatlantik, por ndërkohë kemi çështje ende pezull, siç është zvarritja e hapjes së pikave të reja konfliktare. Është çështje tjetër, Andrej. Nuk mund të mbahet. Fakti që shqiptarët e Malizi janë të dobët nuk e ka fajin Shqipëria. Çështja është çështje sigurie, çështje NATO që negocojnë, se po na e mbajnë ne. Mund të negociosh. Po na e mbajnë. Po le të na e mbajnë të tjerët, ne nuk mund ta mbrajmë, se është çështja e sigurisë rajonit. Jo, çështja e inferioritetit, edhe fakti që neve po për të pëlqyer Brukselit ne shitemi me katolik së Papa. Por unë mendoj se neve do të kemi një politikë të interesave kombëtar pak më solide dhe më pak të luhatshme, që mos lëshojmë për kësaj në momentin më të parë. Për marrëveshjen me Greqinë. Por unë mora rastin e Malizi si ilustrim për treguar që neve edhe atëherë kur kemi mundësinë me pas një pozicion pak më superior ose një pozicion më komod për të bërë negociata, dhe këto njihen, kur ne jemi në pozicion e përsie, atëherë nuk i shfrytëzojmë. Edhe në rastin e Greqisë, për shembull, ka qenë një periudhë historisë Greqisë ku nuk e ka pasur pozicion shumë e përsie, edhe nuk ka pasur ndikim të madh brenda Brukselit, atëherë mund ta kishin shfrytëzuar ne për të mbyllur ca çështje që u zvarritën mandej negociohet me Greqinë në pozicion inferior. Kjo është momentumi diplomatik i ynë ka humbur këtë aspekt dhe shpresoj që në kuadër të momentumit të ri të inferioritetit që jemi neve me Greqinë, të mos jemi bërë lëshime për cilat do bëhemi pishmarr. Afrim, si është e marrëveshjen e mundshme me Greqinë dhe kemi një deklaratë nga ish-kryeministri Berisha, thotë mbi trupa tan kalon kjo marrëveshje në parlament. Deklaratën nuk e kam dëgjuar, po e para ne flasim për një marrëveshje ku ne nuk e dim nëse ka marrëveshje, nuk ka tekst marrëveshje dhe ky është thelbi i gjithë këtij debati. Çfarë vlere ka nëse kjo do ishte publike? Nuk është çështja që ja u informuam dhe debatojmë për të, por është çështja e seriozitetit të shtetit. Sepse ne duhet dim nëse ka pas negociata dhe nëse negociatorët kanë zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese për të marrë miratimin nga presidenti i Republikës. Nëse nuk ka ndodhur kjo gjë, ne do të kthehemi prapë në pikën 0. Nëse të gjitha këto janë zgjedhur në mënyrë me mjete politike, që le të bijmë dakord politikanët, dhe pastaj teknikët vetëm të rrethojnë atë tokën që kemi zënë ne, edhe kjo nuk ka sens, as kushtetues dhe as politik. Unë mendoj që gjithë problematika që lidhet me marrëdhënien shqiptare-greke, si jam fqinjet tanë dhe jemi vende që nuk e kemi zgjedhur njëri tjetrin, Perëndia na ka caktuar këtu, do duhet jetë një kompromis politik afatgjatë, dhe nëse ka pikë ku çdo palë politike, çdo qeveri duhet bjerë dakord, duhet jetë në interesat tona në raport me vendin e fqinje. Me çdo lloj problematike që lidhet me ta. Duhet ketë grupe negociatore ku të përfshihen secila palë, ku të ketë informacione nga secila palë. Do duhet kishte këshill sigurimit kombëtar aktiv për këtë gjë dhe do duhet kishte masat e tilla që të mos bëjmë patriotin kur kalojmë në opozitë dhe të bëjmë frikacakon kur kalojmë në qeveri. Vetëm një gjë tamam, kur jeni në fazë negociimi dhe marrëveshja është duke u biseduar mes dy shteteve dhe interesave që janë mes, a duhen bërë publike çfarë po negocion? Jo, ta them çfarë do bëhet publike. Se rrezikohet marrëveshja. Ta di marrëveshja. Po jo, pikat e përgjithshme janë bërë publike. Ata thonë që nuk ka negocim ende. Dhe nuk ka se si të ketë negocim. Nuk kemi hyrë në detaje, thonë. Jo, ata thonë nuk kanë filluar negociatat ende, është deklarata zyrtare e Ministrisë Punëve të Jashtme dhe për sa kohë që nuk kanë marrë, më falni, Afrim, nuk kanë marrë plot fuqinë e presidentit, nuk e besoj që mund të vazhdojnë përsëri dhe të bëjnë aventura të tilla. Përshtypja ime është kriju tjetër, përshtypja ime është kriju që nivelin politik është rënë dakord. Absolutisht. Dhe nëse është rënë dakord, në fakt marrëveshja është bërë. Po. Sa asnjë tekniku nuk do mundet të mos justifikojë vendimin që ka marrë kryeministri dhe ministri i jashtëm e tij. Është rënë dakord mbi parimet politike. Nëse kjo ka ndodhur, pastaj ka kosto të mëdha sepse nuk deti dhe toka janë përjetshme, kryeministra shqiptare nuk janë përjetshme, fal Zotit i kemi njërin 4 vjet. Dhe këtë lloj ose njërin 8 vjet. Ilva. Diçka shumë të vogël në lidhje me marrëveshjen, më falni. Tani këto që kanë dalë, lajmet që kanë dalë këto ditë lidhje me marrëveshjen, jo vetëm me këtë, por do fus pak këtu edhe çështjen e heqjes së ligjit luftës, se si do efektohen çamët e tjerë. Natyrisht bëhet përpara hapjes negociatave. Tash shumë kush kanë nxjerrë dhe pyetin që edhe ju i keni bërë para se të hapeshin, para se të mbylleshin, kur donit votën e Greqisë për NATO.
Për këtë arsye u hodha pak më parë për Adrin duke i thënë që vota në NATO është për çështje sigurie dhe është diçka tjetër, nuk do doja që Off-limit. Absolutisht. Çështje sigurie është trajtimi i pakicave. Jo, është Në përgjithësi konflikteve të Evropës ka ndodhur për keq trajtim po pakicash. nuk është e njëjta gjë. Po, Bashkimi Evropian nuk është e njëjta gjë. Integrimi i Bashkimit Evropian me sigurinë në NATO. Evropa Nuk është me sigurinë në NATO. konflikte etnike për probleme pakicash. Adri, unë po flas në konceptin e sigurisë NATO. Antarësimi i një vendit në NATO nuk ka të njëjtat parametra dhe kritere siç ka për Bashkimin Evropian. Për këtë arsye. Po, edhe një në kriter kryesore është mos me pas asnjë çështje të hapur me fqinjit. Po pra siç e kishte Maqedonia, që Greqia ja mbylli, por gjithsesi Maqedonia nuk insistoi dhe nuk dëshiroi, varet dhe nga vullneti i vendeve në të njëjtën kohë, siç ishte rasti i Shqipërisë, kishte vullnetin e madh për të antarësuar, kishte edhe shtysën e madhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të qenë vend antar i NATO-s për arsye të faktorizimit të faktorit shqiptar që ishte shumë i rëndësishëm për çështjet e sigurisë në NATO. Tani, vinte çështja e Greqisë. Ky është në qoftë se këto lajme në lidhje me arritjen e një marrëveshje, ashtu siç kanë raportuar disa media greke para 2-3 ditësh, apo dje ka pasur Energy Press një lajm, është arritur një marrëveshje e këtij lloji ku jo 12 miljet, por ku ne japim zonën 1 dhe zonën 2 në detin jon, dhe i kemi dhënë ekskluzivitet, pra i japim Greqisë 2 zona ekskluzive ekonomike, atëherë me të vërtet kjo përbën një tradhti kombëtare dhe unë e kam thënë këtu e 3 javë përpara që kjo duhet të shifet me shumë kujdes, nuk është thjesht zoti Berisha që ka thënë që do të kalojnë mbi trupat tanë, po mendoj që kjo është një çështje shumë e rëndësishme për gjithë shqiptarët, sepse këtu cënohet përfundimisht dinjiteti shqiptarëve, përveç sovranitetit dhe integritetit territorial të tyre. Dhe nuk besoj dhe unë shpresoj që qeveria aktuale të mos ketë arritur deri në atë pikë sa që të ketë marrë parasysh edhe gjëra të tjera, insinuata të tjera që ka hedhur zoti Bylykbashi para 2 ditësh në lidhje me mos kalimin, lënien atë formë të gjykatës kushtetuese për të mos kaluar më tej, për të mos të krijuar opozitës mundësinë që ta çojë këtë çështje në gjykatë kushtetuese. Nuk është marrë plot fuqia, nuk është bërë asnjë lloj transparencë për negociata, ato negociata politike që janë bërë, ato diskutime politike që janë bërë në për hotele, nuk janë diskutime politike që t'janë bërë në kancelaritë të dyja vendeve, apo në sallonet ministrive të jashtme të dyja vendeve, dhe kjo lloj mungese transparence nga qeveria shqiptare, nga Ministria e Punëve të Jashtme, me të vërtet është e frikshme. Fredi. Shiko, Politico, sajti që unë drejtoj, sa po hodhi një lajm shumë interesant që e shpjegon atë që ne po diskutojmë këtu. Zoti Rama, kryeministri, sa po ka hedhur firmën, ose sot, ka emëruar ambasador në UNESCO, një prej ekspertëve që ka hartuar marrëveshjen e detit në kohën e Berishës. Do të thënë, tradhtari është bërë ambasador. Pse e them unë këtë, kryesuesi? Pse e them? E them se ilustron hipokrizin, skizofrenin e palëve politike. Kryeministri në atë kohë ka akuzuar ekspertin. E ka çuar prokurori? Ekspertët janë çuar në 2014 akti i parë që është bërë. Janë çuar në prokurori këta ekspert dhe më pas janë mbyllur çështjet në prokurori dhe më pas. Okej, Fred. Duat se s'më leta. Duat të them dhe të kaloj te kjo. Palët janë në një absurd sot. Pala që akuzonte dje për tradhti, potencialisht ka kryer një tradhti, sepse ne jemi detyruar t'i themi tradhti për sa kohë nuk e kemi parë se çka na të shtrat. Po jam duke përdor gjëra, nuk e dim, nuk na është, domethënë çdo gjë është mbajtur pas një perde, i është hedhur një mas, kështu që mund të jetë tradhti, mund të mos jetë. Pala tjetër që u akuzua për tradhti del akuzon këtë palën e re për një tradhti edhe më të madhe. Dhe ja ku jemi ne këtu në mes të humbur në këtë lojë, në këtë ping-pongun e tradhtive, dhe ky rasti i emërimit të dikujt që dje u quajt tradhtar dhe tani bajlozi bëhet ambasador dhe çohet atje, është shpjegimi i kësaj që palët, të dyja palët, sigurisht që luajnë në këtë shtratin... E tradhtarëve? Jo, se është term kur përdoj, por sidomos për diplomatët nuk është shumë term i këndshëm. Në këtë shtratin e paqëndrueshëm të gjës
të propagandës të politikës, që njëherë atë që e bën vetë është kryevepër, atë që e bën kundërshtari është tradhti. Ne nuk e dim, mund të mos jetë tradhti, mund të mos na mbetet të shohim, por zoti Rama, nëse nëse zoti një moment fund, jam shumë dakord me atë që tha Nurellari, që është moment dobësie, Shqipëria është duke negociuar në moment dobësie. Do të presim prillin, nëse prilli është siç është thënë momenti kur do shpaloset kjo marrëveshje, zoti Rama i detyrohet të gjithë një falje nëse marrëveshja është e njëjta me zotit Berisha, apo më keq? Po nëse është më e mirë? Do i kërkojnë të gjithë falje ata që po akuzojnë Ramën? Inshallah të bashkëtu. Shohim sa deti ka marrë Greqisë. Do shohim. Ka një rrugëmëri nga burime pranë majorancës që marrëveshja mund të jetë më e mirë. Tani do të duhet parë absolutisht, kështu kanë thënë disa herë këto ditë. Kështu thonë disa herë, por nëse është ajo që ka nxjerr Energy Press dje, që flet për dhënien e zonave ekskluzive ekonomike, në asnjë mënyrë nuk është ajo marrëveshja më e mirë. Nuk është marrëveshja më e mirë e mundshme. Adri, jam në mbyllje, fjalën e fundit, meqense vjen nga Prishtina. Termi zona ekskluzive ekonomike është një term që një konvent, kështu që do të parë se ku shkon ajo faktikisht. Por kthehemi tek tema jon kryesore. Do të thënë pavarësisht do ta mbyllim këtë tema jon. Negocimi kryesor, nuk negocimi me Greqinë. Pavarësisht përveç momentit se kur është Greqia e dobët ose e brisht, ajo që është më e rëndësishme për këtë vend është që neve të konsolidojmë mundësinë tonë pas pesh në nivel ndërkombëtar. Nëse neve jemi një shtet qesharak, kur zyrtarët më të lartë akuzohen për afera nga më po themi indinjuset, kriminale. Shikojmë që kemi kaq shumë deputet të cilët të kësaj mazhorance ose mazhorancë kaluar që dalin haptazi me një të kaluar kriminale të rëndë. Kur shohim që bëhemi mbllaqitemi në çdo mediat e Evropës për Ashashin e për të tjerët, kuptohet që ne kemi pesh në arenë ndërkombëtare, se nuk gëzojmë respekt kur shkojmë në Bruksel, nuk gëzojmë respekt kur shkojmë negociojmë në Strasburg ose me institucione ndërkombëtare, qoftë në nivel multilateral, qoftë në nivel bilateral. Pra, që Shqipëria të ketë peshën kryesore që takon për të mbrojtur interesat e vet vis-a-vis vendeve fqinje, së pare njëri duhet të respekt për veten e më bëj një shtet i respektueshëm nga të tjerët. Por humbsi më i madh i këtyre negociatave Adri do të jetë çështja çame. Ata do të jenë humbësit më të mëdhenj. Faleminderit Alfred Lela, Edith Harxhi, Efrim Krasniqi, Adri Nurellari, faleminderit dhe ju për vëmendjen. Do të jemi të hënën e ardhshme, po sigurisht nesër në edicionin qendror të lajmeve. Natën e mirë.